Shikues televizionit Klan me mbrëma, ju flas si çdo të njëjtën në orën 21 nga studio emisionit Përjafshëm Opinion në një debat të drejtë për drejtë për një nga ngjarjet më të rëndësishme politike të 48 orëve të fundit, do të vërtet një nga ngjarjet më të rëndësishme politike botërore të këtyre muajve të fundit që lidhet me zgjedhjet amerikane, zgjedhjet prezidenciale amerikane që kanë konkluduar me sa duket sipas orës europiane në mëngjesin e të mërkurës, por që zyrtarisht vetëm dje në mbrëmje dy kandidatët kanë pranuar rezultatin përfundimtar dhe kanë rikonfirmuar. Pra, vullneti i votës së shtetasve amerikanë ka rikonfirmuar si presidentin e 43 Shtetet Bashkuara të Amerikës George W. Bush, presidentin presidentin ndërkohë në detyrë, i cili ka fituar dhe një mandat të dytë, një mandat të cilin nuk ka arritur ta fitonte i jatit i babait i tij 12 vjet më parë. Gjithsesi, zgjedhjet amerikane kanë qenë kësaj here në fokusin e të gjitha mediave, jo vetëm atyre të Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe mediave botërore. Debati më i madh i fushatës amerikane është përqendruar kryesisht në politikën e jashtme, në angazhimin amerikan në luftën kundër terrorizmit dhe në ngjarjet në lindjen e mesme. Ka pasur një debat shumë më të nxehtë se sa herët e tjera, jo vetëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por dhe vëmendja në Europën perëndimore ka qenë një vëmendje jashtëzakonshme, sipas mediave ka qenë po ajo vëmendje që ka qenë vetëm 40 vjet më parë në debatin midis 44 vjet më parë në debatin midis dy kandidatëve, Richard Nixon dhe John Kennedy në vitin 1960, një vëmendje pra që kishte duke sikur kishte humbur që nga koha e zbejjes luftës ftohtë, mbarimit luftës ftohtë në Europë. Gjithsesi tashmë rezultatet përfundimtare dihet se si kanë shkuar zgjedhjet amerikane, se cilat kanë qenë temat që kanë dominuar fushatën. Pjesë e këtij debati sot nuk do të jenë kryesisht zgjedhjet, por do të jenë ajo që do të prodhojnë zgjedhjet amerikane. Pra mandati i dytë i administratës së presidentit Bush, mandati i dytë i administratës republikane. Për diskutuar pra pikërisht për këtë çështje janë të ftuar 4 personalitete të njohur të jetës politike dhe shoqërore shqiptare, duke nisur nga zoti Luan Hajdaraga, zëvendës ministri i jashtëm, ish ministri i mbrojtjes, mirëmbrëma. Zoti Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane, mirëmbrëma. Megjithëse sukseset se republikanët kanë qenë dhe fitues të këtyre zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara. Zoti Remzi Lani, drejtori i Institutit Mediave, njëkohësisht një figurë e njohur e mediave shqiptare, si dhe zoti Mustafa Nano, editorialist i gazetës Shtetit. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë debat. Përpara se të fillojmë pra me debatin, përpara se të hyjmë në temat konkrete të këtij emisioni që lidhet sikurse e thash me zgjedhjet amerikane dhe me atë që ka ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës në 40 orët e fundit, le të ndjekim një material të shkurtër filmik i cili flet mbi mënyrën se si u zhvilluan zgjedhjet, pra mënyrën se si u zhvillua situata post-zgjedhore në ditën e djeshme dhe gjatë ditës sot, me një material i përgatitur nga stafi i emisionit Opinion. Me marrjen e mandatit të dytë, për Bushin ka nisur një sfidë re, të rizgjojë besimin e 50 milionë amerikanët që votuan kundër dhe në një numër shumë herë më të madh të gjithë botën që dyshojnë aftësitë e tij. Bush arriti të sigurojë më shumë se 51% të votave popullore dhe të paktën 274 vota të kolegjit elektoral, duke kapërcyer kështu pragun e 270 votave elektorale të nevojshme për të fituar postin e presidentit. Rivali i tij John Kerry pranoi humbjen kur u bë qartë se nuk mund të fitonte në shtetin vendimtar të Ohio's. Në fjalimin e tij pas shpalljes së rezultateve, Kerry bëri thirrje për unitet dhe përmirësim të vlerave të amerikanëve, duke shpresuar se edhe presidenti Bush do të ecte në këtë drejtim. Një pjesë e mirë amerikanëve janë shprehur të kënaqur nga rezultati i zgjedhjeve. Mbi 57% të intervistuarve kanë pohuar se presin që gjatë mandatit të Bushit vendi të bashkohet, por 39% e tyre shprehen të bindur se ai vetëm do të përçajë kompin edhe më shumë. Pavarësisht dyshimeve, Bush në fjalimin e tij të parë pas votimit ka premtuar se do të punojë për të fituar mbështetjen e të gjithëve. Tashmë do të hapet një periudhë shprese, ka thënë ai, reformash, rritjesh ekonomike dhe do të japi më shumë prioritet arsimit. Gjithsesi, Bush duket se prekupimin e tij të parë do të vazhdojë të ketë çështjet e sigurisë. Në fund të fundit, amerikanët treguan në pjesën më të madhe se është pikërisht kjo ajo që duan. Pra ishe ky material filmik i cili bën fjalë për situatën post-zgjedhore të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe njohjen e rezultatit
nga dy kandidatët. Gjithsesi, duket se edhe në këto zgjedhje ka pasur një moment surprizë, duke nisur që nga zgjedhjet e kaluara kur Florida u bë çështje, u bë kazus e zgjedhjeve amerikane, duket se edhe kësaj here ka pasur një paqartësi në ajo. Zoti Mediu, a mendoni që sistemi elektoral amerikan duket sigur ka një lloj vjetrimi ose po kthehet në një lloj problemi për zgjedhjet atje? Ka pasur shumë debate në Amerikë për këtë çështje, megjithatë në analizën e djeshme të CNN dhe specialistëve të politikës amerikane, thuhet që është nga sistemet që funksionon më mirë se sa sistemet e tjera për vetë faktin e organizimit dhe mënyrën si është organizuar shteti amerikan. Nuk është një shtet unitar, është një shtet federal, ku ka rregulla dhe ligje të caktuara në shtetet ndryshme, do të thënë nga më të shumëllojshmet, edhe për sa i përket politikës elektorale. Dhe unë mendoj që djetë paktën, pavarësisht nga eksperienca e para 4 vjetëve, tregoj që ky sistem funksionon për mrekulli. Pavarësisht nga pretendimet që ishin deri për sa Kerry pranoi rezultatin, tregoj që sistemi funksionon. Është një sistem i cili ka mbajtur demokracinë amerikane në këmbë, ka arritur që të ketë një transparencë në procesin e votimit maksimal, ka arritur që të ketë një vlerësim të palëve kundërshtare dhe në këtë aspekt unë mendoj që është sistem funksional, por prap ka diskutime nga më të ndryshmet. Problemi më i madh në gjykimin tim nuk varet do të thënë shumë tek fakti i kolegjeve elektorale ose mënyra e organizimit të fitores kandidatëve, por ndërvaret shumë nga vetë ligjet ose probleme më mëdha janë me ligjet e brendshme të shteteve të cilat ndonjëherë janë kontradiktore me njëra tjetrën. Gjithsesi duket se ka mbajtur peshë për disa orë tëra, rezultatin përfundimtar zoti Nano. Cili është ideja juaj? Jo vetëm kjo, edhe përpara se dilte rezultati paniku në Amerikë ka qenë i madh. Ka qenë më i madh se sa vetë, po. Më i madh se sa ajo që ndodhi. Edhe ky panik kishte lidhje me atë që ndodhi në Florida herën e fundit. Edhe gjithë ky debat që ka ekzistuar përkohësh në Amerikë është theksuar sidomos të 4 vitet e fundit. Duke pas parasysh në mënyrë të veçantë mënyrë se si u zgjodh Bushi herën e parë, i cili bëri që Bushi momentalisht kishte një mandat politik shumë të dobët për të udhëhequr Amerikën. Kontestuar. Pastaj ndodhi tragjedia me kullat binjake dhe aty ju forcua mandatin në mënyrë magjike. Personalisht mendoj që këto amerikanët janë shumë tradicionalistë dhe konservatorë kur vjen puna për të prekur si thuash atë ngrehinën e madhe institucionale të shtetit amerikan. Dhe mendoj që kodi zgjedhor dhe ligjet zgjedhore bëjnë pjesë e kjo ngrehinë e madhe institucionale. Amerikanët kanë 200 sa vjeta dhe i kanë bërë kushtetutës tyre vetëm gati 20-26 amendamente. Kjo do thotë që janë tepër konservatorë. Por nëse do më pyesje mua thjesht për efekt debatit këtu, sepse ky është debat i madh edhe në Amerikë. Ky kod elektoral dhe ky kod zgjedhor nuk më pëlqen, edhe këtu përcjell edhe mendimin e shumë analizave amerikane, nuk është se garanci mendimi im, sepse shpeshherë qëllon ka një mospërputhje midis votës popullore që mund të marrë një kandidat dhe rezultati praktik që prodhohet nga zgjedhjet. Pra një kandidat i caktuar mund të marrë nga vota popullore mund të jetë ai presidenti, sepse ka marrë më shumë. Po ndërkohë nga kolegjet zgjedhore ai humb. Por nga kolegjet zgjedhore ai humb. Nga ana tjetër ka shumë vështirësi, edhe këto janë theksuar do 4 vjet, në problemin e procedurave të votimit, sepse në Amerikë çdo shtet ka kodin e vet elektoral, ka të procedurat e veta të votimit. Disa shtete mundsojnë votimin distancë, me email, me post, plus i votimi me makina. Është një votim që personalisht e makina nuk besoj kurrë. Unë i besoj vetëm votimit me votës që e prek, që tregon, që e shohin gjithë, ja kjo është. Edhe ne që votojmë me letër që e prekim, nuk është se votojmë shumë rregull. Ne, nëse marrim modelin shqiptar, pastaj ngatrojnë keq punën të bërë. Një minutë zoti Lani. Ne do na bënë mirë makina. Nëse më lejon Remziu, do të thënë unë me sa e njoh unë, nuk ka qenë objekti debatit pikërisht ekzistenca e kolegjeve zgjedhore në Shqipëri, në Amerikë. E objekti debatit ka qenë rregullat e ndryshme. Por duke mos qenë një shtet unitar, duke qenë një shtet federalist, duke pasur politika të ndryshme, për shembull Republika e Texas si shtet, ka të drejtën dhe të pavarësisë me referendum. Dhe të gjitha këto politika besoj kanë arritur në një marrëveshje të funksionimit të demokracisë amerikane dhe të shtetit amerikan në mënyrën e përcjelljes së legjislatorëve, sepse kolegji zgjedhor ka të bëjë shumë me numrin e popullsisë, ka të bëjë me numrin në dhomën e përfaqësuesve, ashtu siç është krijuar pasaj e drejta që çdo shtet ka vetëm 2 senatorë përfaqësues në Senatin amerikan, pra në konceptin e barazisë votë. Kurse çështja e barazisë votës popullore me votën e kolegjeve zgjedhore ka të pasur të bëjë më tepër me strategjinë elektorale. Përgjithsisht kandidatët kanë qenë më të orientuar në ato shtete që kanë qenë swing states, të cilët mund të kalonin nga njëra anë ose në anën tjetër. Dhe duke ditur se kanë pasur shtete të sigurta me dominancë tradicionale apo nuk janë përqendruar dhe kështu që nuk kanë pas tentativë për të rritur votën popullore.
Zoti Lani, ishit në të njëjtën? Thelbi i çështjes është që shtetet në Amerikë janë shtete dhe kanë pavarësi goxha të gjerë në kodet e tyre elektorale në mënyrat e zhvillimit votimit. Një problem është, sidoqoftë, fakti që nëse Kerry do kishte marrë 100.000 vota më shumë, megjithëse Bushi ka 3,5 milionë vota më tepër, do ishte presidenti i Amerikës, tu duket se ka një problem nga një vështrim i parë. Por nëse bëhet kjo analizë që bëri zoti Mediu që shtetet duhet përfaqësohen dhe Alaska me atje në fund botës ka nevojë të përfaqësohet dhe jo të lihet me njën, mendoj se sistemi amerikan megjithëse pamjet parë i qortueshëm është më i miri. Megjithatë, zgjedhjet e fundit provuan një gjë për mendimin tim, që në një demokraci nuk është i rëndësishëm sistemi elektoral, nuk është thelbi i çështjes. Amerika tregoi që e djeshme tregoi që Florida 4 vjet më parë ishte një aksident. Nëse do përsëritej prapë historia, ndoshta refleksioni do ishte më i thellë. Gjithsesi duke ju futur një. Po, sepse duhet ta theksoj edhe unë këtë gjë. Demokracia amerikane është aq funksionale, aq e gjallë, aq vitale, sa nuk pyet shumë për papërsosmërira të tilla të vogla, kupton. Natyrisht, dhe deklarimi i Kerrit, i kandidatit i cili deklaroi që në zgjedhjet amerikane nuk ka të humbur, janë gjithë fitues për arsye se të nesërmen ne gjithë amerikanë dëshmon një emancipim të jashtëzakonshëm. Zoti Lani, a keni qenë ju vetë personalisht i surprizuar nga rezultati? A prisni një rezultat tjetër? Unë do të dëshiroja një rezultat tjetër, por me thënë drejtën nuk mendoj se përbën ndonjë surprizë fitoria e presidentit. Pse do dëshironit një rezultat tjetër? Kjo është një çështje tjetër. Ajo çka zgjedhjet amerikane me drejtë janë konsideruar si zgjedhje botërore, ku ne që jemi këtu s'kemi drejtën me votu. Do të thënë votojnë vetëm amerikanët. Janë konsideruar zgjedhje botërore sepse është fuqia që udhëheq globin. Gjitha kanalet televizive botërore dje nuk ishin është fokusuar tek zgjedhjet më amerikane. superfuqi, por është hiperfuqi, ajo drejton globin. Dhe është qartë që këto zgjedhje kanë rëndësi për gjithë shtetet, për gjithë njerëzit kudo në botë. Nuk mendoj se ishte një surprizë për shkak se prej kohësh presidenti Bush ndjej më i fortë, me sa duket reflekton të më mirë mentalitetin e sotëm amerikan, i cili duhet pranuar që është mjaft i ndryshëm nga mentaliteti i sotëm evropian. Ajo që ka ndodhi dje në Amerikë ishte triumfi i vizionit që ve siguri në plan të parë, në vizionit tjetër që është pak më i gjerë, ku siguria sigurisht është më rëndësishmja, por nuk redukton problemet e botës tek siguria dhe tek terrorizmi. Ishte triumfi i konceptit unilateralist për botën, mi konceptin internacionalist. Ishte në farmasja dhe fitoria e Amerikës konservatore, tradicionale, mbi Amerikën liberale, që përfaqësohej nga senatori Kerry. Të kuptim, ja vlen që të bëhen refleksione dhe të analizohet kjo që ndodhi, por nuk mendoj se hyn tek surprizat pavarësisht nga dëshirat që kanë njerëzit në Evropë. Gjithsesi surpriza nuk ka qenë thjesht vetëm fitoria e presidentit Bush, por edhe fakti që republikanët kanë fituar, kanë dominuar jo vetëm senatin, por edhe kongresin, duke pasur pothuajse të treja levat. Po, për ta mbyll Blendi, do thoja që ajo që ndodhi dje tregoi që presidenti Bush nuk ishte një aksident i 4 vjet më parë i Floridës. Tani mund flitet që kemi një erë të presidentit të bushizmit, sikur se ka pas një erë të theçerizmit në Angli. Pra, kemi të bëjmë jo me një aksident, por me një fenomen. Zoti Hajdaraga, ju vetë si komentoni faktin që republikanët kanë marrë pothuajse të gjitha pikat dominante të politikës amerikane? Kur mendoj që mund të kishte një ndryshim? Bie dakord me të parën që thatë dhe për të dytën duket që ky opsion nuk u pranua për të patur ndryshimin dhe sigurisht që votat maksimale në të tre komponentet u dhanë për presidentin Bush për republikanët, për vetë faktin se gjatë 4 vjeteve të administratës së Bushit, Amerika njohë një progres në të gjitha planet, qoftë në planin e politikës jashtme, qoftë në planin e politikës brendshme. Ajo ruajti dominancën e leadershipin e saj për shumë probleme kapitale të botës sotme, sidomos problemet e sigurisë dhe problemet e vazhdimësisë luftës kundër terrorizmit, i cili vazhdon të mbetet në epiqendrën e politikës botërore tashmë.
Dhe në këtë pamje, administrata e Bushit siguroi supremaci dhe ajo që nga një temat kryesore në cilat u aksua edhe fushata elektorale dhe presidenti Bush siguroi me këtë temë e cila ishte tema qendrore në fushat dhe këtu edhe rivali i tij Kerry u përqendrua, siguroi fitoren. Pra, për mendimin tim nuk ishte një surprizë, ishte e pritshme sepse Amerika votoi për stabilitetin, votoi për sigurinë e saj, votoi për atë që amerikanët e quajnë sfidë tashmë të botës, terrorizmin, dhe në këtë kuptim amerikanët bën zgjedhjen e tyre të drejtë. Ndërkohë që shumë shtetet e Europës prisnin deri momentin e fundit ose shpresuan deri momentin e fundit që Kerry do të fitonte zgjedhjet amerikane për të përmbysur diçka në raportin e tyre. Nuk besoj që shtetet e ndryshme të Europës ta kenë pritur këtë, të paktën në asnjë shtet nuk është bërë një deklarim të tillë nga asnjë president ose kryeminist të cilët nuk kanë marrë parti pri, nuk kanë deklaruar për njërin ose për tjetrin. Përkundrazi do thosha që edhe Evropa dhe shtetet e tjera janë të interesuar për këtë leadership amerikan në luftën kundër terrorizmit dhe në problemet e sigurisë. Po? Nuk besoj që ne kemi qenë para rezultatit zgjedhjeve kaq të ndarë, kaq të bindur që Bushi do fitonte. Biles dhe vetë republikanët deri mbas parimit votimit nuk kanë qenë të bindur. Ka pas një moment shumë të errët në exit pollet e para, ka qenë shumë negativ rreth mesnatës, kanë qenë shumë të shqetësuar për rezultatin dhe për çudi gjërat filluan të ndryshonin pozitivisht. Unë do të theksoja që Bushi ose republikanët patën një fitore shumë të madhe në disa drejtime. Fituan presidencën, fituan votën popullore, fituan senatin, fituan dhomën e përfaqësuesve dhe fituan dhe një referendum në 11 shtete për martesat gay, për të kthyer martesën në origjinën e tyre. Dhe besoj që kjo ishte një pjesë tjetër shumë e fuqishme në pikat plus të Bushit në fushat. Nuk ishte vetëm çështja e terrorizmit, çështja e sigurisë Amerikës, por dhe çështja e vlerave morale dhe shoqëria amerikane shumë tradicionale, shumë konservatore në këtë pikpamje dhe duke qenë kështu unë mendoj që kjo i dha një avantazh shumë të madh Bushit, sepse dhe Kerry në politika dhe veta ekonomike, në ato që u ballafaqua, nuk shfaqi një tendencë të madhe liberale, biles tentoi gjithmonë në afrimin drejt atij që quhet neokonservatorizëm. Diferencat në politika nuk ishin kaq të mëdha. Unë mendoj që vërtet këto zgjedhje u kthye në një lloj referendumi pro apo kundër Bushit. Kerry ishte një figurë dytësore e cila asnjëherë nuk tregoi që ishte një autoritet për drejtuar me siguri Amerikën, për të qenë komandant i përgjithshëm, nuk tregoi që kishte një autoritet të fuqishëm për të marrë me çështje të tjera të brendshme dhe sidomos me probleme të tilla që janë shqetësuese për familjen amerikane. Biles këtu unë besoj që demokratët pse nuk tregoi që ishte figurë. E para njerë, do të thënë, Kerry është një politikan i karrierës, do të thënë një senator i karrierës, dhe unë besoj që republikanët lozën shumë bukur me të gjithë qëndrimet e tij në karrierën si senator, ku Kerry ka ndryshuar shpesh pozicione edhe për çështjet e sigurisë dhe të luftës në Irak. E dyta, unë mendoj që pozicioni i demokratëve për martesat gay ishte një pozicion shumë i disfavorshëm që jepte atyre një shans të madh Kaliforni, ku kolegji elektoral kishte, ose New York, ku kolegjet elektorale ishin të fuqishme, po mbisin pjesën tjetër, do të thonë që vërtet është ndërtuar mbi disa baza të tjera morale dhe familjare dhe religjioze. Dhe kështu unë besoj që ata jo vetëm humbën në raportin me atë pjesë të quaj kristiane të shoqërisë amerikane, por dhe pjesën e emigrantëve muslimanë që kanë po të njëjtat rregulla pak a shumë në organizimin e martesës apo të familjes. Ajo që unë mendoj që ishte strategji pozitive e Bushit në fushatën elektorale, të pak nuk e kam timen, por nga vetë republikanët disa diskutime, ishte fokusimi i të gjithë fushatës në çështjen e Irakut. Pavarësisht se u tentua të kalojë në çështje të brendshme, ajo që duke si negative që vinte nga lajmet e përditshme në Irak, vrasje, dhuna e tjerë, u bë thelbi i fushatës elektorale. Pra çështja e Irakut ishte thelbi i fushatës elektorale. Dhe kështu unë mendoj që Bushi ato pikë të dobta të rënies ekonomike të këtyre viteve i vendosi në një plan të dytë dhe arriti që me sukses ta kishte fokusuar fushatën në çështjet e sigurisë dhe çështjet e Irakut. Zoti Nano, fakti i prezencës Osama Bin Ladenit vetëm 40 orë para zgjedhjeve në një kasetë shpërndar nga televizioni Al Arabia, shkoi në favor apo në disfavor të presidentit Bushi? Unë besoj që është favorizuar Bushi, por në një mas diskrete do thoja, sepse populli amerikan, personalisht unë e shoh popullin amerikan si një popull që nuk influencohet nga jashtë. Në të njëjtën mënyrë mendoj që nuk është influencuar as nga dëshira e madhe e shumicës evropianëve, po kështu nuk është influencuar as nga deklarata e Bin Ladenit. Nuk është influencuar në mas të madhe, por sidoqoftë ka favorizuar Bushin sepse e gjithë kjo situatë ka pasur dy figura
kontrastante në këtë mes. Ka pasur Bushin dhe Biladenin. Ndërkohë që Biladeni është armiku numër 1 i Bushit, le të flasim edhe i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Personalizuar. Dhe një performancë televizive Biladeni 2-3 ditë përpara zgjedhjeve, sigurisht zgjedhësve dhe amerikanëve, të cilët nuk janë gjendën të bëjnë arsyetime shumë fine, shumë të holla politike. Mund të shkojë mendja që Biladeni po delsa po kërkon të rrëzojë Bushin, të bëjë efektin tek elektorati amerikan. Por nga tjetër, nëse më lejoni të them dy gjëra i ngacmuar nga këto që u thanë deri tani. Një komentator politik amerikan fitoren e Bushit e konsideronte si fitoren e 3 G-ve. Gërma G. God, gun dhe gay. Këto janë Zoti pra, arma me fuqia, natyra luftarake e Bushit, edhe problemi gayve. Këtu në Shqipëri mund duket qesharake, ndërsa diskutojmë për gayt. Kemi parasysh shoqërinë tonë. Por atje është një problem shumë i rëndësishëm sepse janë me miliona gay, të cilët janë përveç të tjera është edhe votues, edhe është një problem i vlerave që përmendi Zoti Mediu, i etikës së një populli të tërë. Edhe mendoj që Bushi ka qenë koherent në këtë pikë. Në qëndrimin ndaj Zotit, me besimin e vet që ka shprehur vazhdimisht. Për Bushin kanë thënë që përpara se fillonte punën çdo ditë në shtëpinë e bardhë. Paraqisi si një gjysmë misionar më shumë se thjesht një politikan. Eksakt. Pak a shumë si figura simetrike e Biladenit, si thua. Fundamentalisti nga ana tjetër. Fakti që presidenti amerikan çdo mëngjes, pak të kështu kam lexuar në një gazetë apo në një revistë, duket se The Economist, mblidhe me stafin e vet dhe bën dhe lutje përpara se fillonte punën, dhe nuk ka të krahasuar me modelet që hasim ne në Europë dhe personalisht në këtë pikpamje. Mustafa, çështja e lutjes në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka lindur gjatë luftës së dytë botërore, kur Roosevelti me 2 senatorë pasi filloi lufta, mbas rritimi se çdo bëni tjetër tha le ti lutemi Zotit që do shkojë drejt. Dhe unë besoj që kjo është vlerë, nuk është ndonjë humbje në asnjë lloj aspekti. Një njerëz që beson dhe një grup që besojnë është shumë edhe aq më tepër që referencat po t'i marrim, janë referenca pozitive, nuk janë referenca negative. Pavarësisht se ne duke jetuar në një shoqëri pak a shumë, do të thënë që s'kemi besuar ndonjëherë na duket si çudi e madhe. Por shoqëria, unë kujtoj një thënie të Tocquevillit, do të thënë që është një nga filozofët më të shquar që thotë forca në Amerikë nuk qëndron shumë tek shtëpia e bardhë, te Departamenti Amerikan i Shtetit apo ndërtesat e mëdha, por qëndron në besimin që kanë amerikanët dhe mbledhrat familjare. Dhe unë besoj që Amerika është shquar për këtë, se mos harrojmë që Amerika është krijuar si shtet për shkak të kësaj tendence për liri të besuarit në një formë tjetër nga ngushësimi katolik që kishte në atë kohë në Britani. Dhe këto kanë efektet e veta. Unë them që Bushi me gjithë ekipin e tij, natyrisht kanë qenë edhe të prirur për këtë lloj lidhjesh. Bushi ka pasur një iniciativë konkrete fetare gjatë administratës së tij, Faith-Based Initiative, e cila ka ndihmuar dhe besoj që nuk e di, po dhe këtu në Shqipëri kudo do të ndihmonte në vlerat morale të një shoqërie. Dhe në këtë aspekt unë nuk shikoj në gjë, do të thënë shpesh ne mund të, po edhe ajo asimetria me Bin Ladenin, unë nuk mendoj këndvështrimi rreth raporteve me Zotin, do të kanë dy qëllime krejt të ndryshme, më duket, në figurën e njërit dhe në figurën e tjetrit. Të paktën atë njëjtë që ka mund. Bushi është i lavdërueshëm për besimin që ka në Zot, si të gjithë njerëzit që besojnë në Zot. Nuk është ky problemi. Por edhe nuk është problemi për ta ballavaquar me modelet shqiptare. Unë mendoj që në këtë pikë, personalisht pak në shoh veten si europianë dhe ne jemi mësuar me një shtet laik, në shtet vetëm punohet, funksionohet dhe besimi ndahet nga shteti, edhe një president amerikan që lutet përpara se filloi punën, mendoj që Bushi është i pari, nuk di të tjerë. President që luten ka sa duash. Nuk besoj se presidenti Clinton për shembull është lutur ndonjëherë, megjithëse absolutisht që ke gabim është lutur dhe shumë herë biles dhe ke gabim. Dgjoj, shkojnë në punë praktikojnë fenë, por nuk kanë përpara se fillojnë 2-3 raste çdo vit në Washington. Është njësoj se filloi emisioni dhe vëvziu ne të lutemi një herë, kupton? Kjo është edhe një herë, kjo është çështje personale, nuk është çështje as pak kolektive dhe detyruese. Dhe nuk besoj që në platformën e shtëpisë bardhë është shkruar kjo që thua ti, që para se të fillosh punën do lutesh. Jo, nuk është një çështje një raport. Sot pati një pyetje nga një gazetar, sepse Bushi filloi punën që sot, pati takime me kabinetin dhe pati një konferencë shtypi dhe u pyet nga gazetar për këtë çështje, që i thanë që juve ju kanë mbështetur fort edhe një pjesë atyre që janë besimtar, po pjesa tjetër e Amerikës që nuk janë besimtar. Ai tha që janë njësoj patriot. Çështja e besimit është një çështje personale, e gjithkujt, dhe unë nuk besoj që ka të keqe në këtë aspekt.
Edhe besoj që nuk na takon të paktën në këtë aspekt, në këtë pozicion që kemi ne, të trajtojmë besimin fetar të një tjetrit. Unë nuk e di ku është e keqja. Ja, tani mos bëjmë interpretime çik spekulative, se nuk po qortoj besimin fetar të Bushit apo të kujdo tjetër. Problemi është që unë e gjykoj si një president dhe unë jam njëri laik, kupton? Por edhe i besoj shumë laicitetit, ndarjes së kishës, së besimit nga shteti. Të detyrohem bëj një citim. Po Bushi dhe mbylla. Bushi me këtë gjë, me fjalë kjo ka pas një efekt shumë pozitiv, sepse 40% e amerikanëve përpara se të hanë drek apo mëngjes, luten. Po s'besoj kanë ngelur keq nga ajo punë. Jo, edhe kjo nuk është e qërtur, po Bushi, me fjalë, kjo është një nga arsyet e suksesit të Bushit. Po, Remzi. Para një viti kam lexuar në Newsweek një studim për rolin e fesë në vendimmarrjen në vendet ndryshme të globit, ku ishte edhe Shqipëria. Sigurisht Shqipëria ishte afër Francës, Gjermanisë, Amerika ishte afër Iranit, Arabisë Saudite dhe disa vendeve tjera që fesi japin një rol më të madh. Kështu që unë personalisht nuk mendoj se për një demokraci është një vlerë e madhe kjo që lutesh para mbledhjes. Megjithatë nuk mendoj se ky është thelbi i çështjes. Është e qartë që një pjesë e madhe e Amerikës tradicionale, konservatore, me sa duket u ndje e kërcënuar, jo vetëm nga Bin Ladeni, por edhe nga ajo që mund të quhet liberalizëm. Nuk e përdor në kuptimin që e përdorin me dikur. Dhe kjo shpjegon faktin se votuan 15 milion njerëz më shumë se 4 vjet më përpara, dhe ato nuk votuan për sfidantin, por votuan shumica për atë që ishte. Çka unë jam dakord me zotin Mediu, kush e tha që u kthye në një referendumi për Bushin, i cili u bëri referendum për Bushin. Në 11 shtete fitoi referendumi kundër martesave. Jo, vetë zgjedhjet në përgjithësi ishin një lloj referendumi. Unë mendoj që pavarësisht ky diskutim vlen edhe është mjaft i dobishëm për të hedhur një shikim brenda shoqërisë amerikane, e cila dihet ata që e njohin, qoftë edhe nga analizat, leximet, po edhe ata që kanë ndonjë eksperiencë amerikane, kanë jetuar në shoqëri multikonfesionale, pra shumë besimshë. Më kupton, siç ka njerëz që besojnë, ka dhe që nuk besojnë, siç ka njerëz të racave të ndryshme, të kulturave të ndryshme dhe të popujve të ndryshme, dhe është shumë interesante që në këtë kolorit dhe mozaik multikonfesional, multiracor dhe multikultural, do të thosha, fushata elektorale e presidentëve ditë orientohet dhe të marrë konsensusin. Dhe në këtë pamje, duket që presidenti Bush siguroi konsensusin më të madh. Pra, shtabi i tij elektoral dhe ata të cilët e pozuan dhe duke përfshirë votat e muslimanëve, budistëve, protestantëve. Edhe atyre që nuk besojnë, sepse në Amerikë ka dhe shumë njerëz të cilët nuk besojnë. Në Amerikë mund djesh pagoda, siç mund djesh edhe kisha, sinagoga, kisha të konfesioneve nga më të ndryshme. Kështu që vota që u dha Bushit dhe ishte vot në mazhorancë, është një vot multikonfesionale, pra multifetare, edhe atyre të cilët nuk besojnë, dhe në Amerikë ka plot nga ata të cilët nuk e praktikojnë fen, sikundër ka dhe kulturat të ndryshme, të popujve të ndryshme, tradicione nga më të ndryshme. Dhe në këtë pamje do të thosha që vota për Bushin vurin e mrus për bashkët shumë nga këto fenomene dukuri të cilat janë më së evidente në shtetin amerikan. Dua t'ju marr thjesht nga një opinion të katërt duke nisur nga zoti Mediu. I besoni që politika e jashtme apo problemet e brendshme kanë dominuar më shumë fushat? Politika jashtme, në mënyrë të natyrshme, sepse do të thënë vetë problemet e Amerikës më tepër, jo politika jashtme në aspektin e strategjisë politike. Çështja e sigurisë, luftës kundër terrorizmit, lufta në Irak. Zoti Lani? Padyshim, politika jashtme ka dominuar fushatën, por sondazhet tregojnë që me sa duket nuk ka qenë vendimtarja në diferencën. Zoti Nano? Mendoj që ka qenë të dy anë e programeve të dy konkurrente. Le kam përshtypjen që është gati e kundërta. Këtu në planin e politikës jashtme amerikane nuk pa shumë programe alternative, më duken dy e njësoj, sepse edhe Kerry në fundit nuk ishte në mandoditë nga Irak. Do t'i rikthejmë më pasaj. Politika e brendshme apo jashtme? Unë mendoj që politika jashtme ka qenë aksi kryesor e cila dominoi fushatën elektorale të Amerikës dhe kryesisht siguria, Iraku, armatimi bërthamor i Koreas dhe Iranit, konflikti arabo-izraelit. Atëre, le të ndjekim një material të shkurtër, me qenë se zoti Mediu shpreh pak më parë që Kerry nuk arriti asnjëherë që të ishte bindës në rolin e tij të komandantit përgjithshëm të njeriut që do i garantonte sigurinë amerikane ndaj një kërcënimi të tillë terrorizmi. Gjithsesi, le të ndjekim një material filmik për të dy sfidantët kryesorë, për dy kandidatët kryesorë dhe mënyrën ose filozofinë që ata reflektonin, duke nisur nga presidenti Bush i rikonfirmuar pra në zgjedhjet e 40 orëve më parë. George Bush,
e ka prezantuar veten si një lider të fuqishëm që mund të mbrojë Shtetet e Bashkuara në kohë lufte. Ai beson se ka aftësitë dhe politikat e duhura për të mandatuar për së dyti herë. Bush e përqendroi fushatën e tij në çështjen e sigurisë kombëtare. 4 vjet më parë, ai e bazoi suksesin në moton bashkim dhe jo përçarje, si njeri që besonte në një politikë të jashtme modeste. Por koha tregoi të kundërtën. Ai po lufton për një mandat të dytë ndërsa bota është e përçarë pikërisht nga lufta që ai nisi kundër Saddam Husseinit. Pozitat e tij u forcuan shumë pas sulmeve të 11 shtatorit dhe ai u mundua të ruante të njëjtën mbështetje edhe për luftën në Irak. Gjithsesi, mbetet këmbgulës në pohimet se lufta ishte e drejtë, pavarësisht faktit që në Irak nuk u gjetën kurrë armë të shkatërimit në masë. Nëse çështja e Irakut vazhdon të mbetet një lëmsh i vërtet, do ta përndjek Bushin gjithmonë për faktin se hodhi poshtë simpatinë e botës për të fituar për çmimin e saj. Duket se çështja e rizgjedhjes Bushit të ri intereson më shumë se sa të atit në vitet 90. I përfolur gjithnjë se ka qëndruar në hijen e babait, rizgjedhja do t'i lejonte Bushit të ri që më në fund ta eklipsonte atë. Në politikën e brendshme, Bush gjithashtu ka marrë disa vendime vërtet të ashpra. Në vitin 2003, ai uli sërish taksat pavarësisht një deficiti buxhetor në rritje. Argumentoi se ekonomia kishte nevojë për një shtytje të fuqishme dhe e ka marrë vërtet një të tillë. Por e rëndësishme është se tashmë shteti amerikan ka një rritje të papunësisë dhe dobësim të dollarit. Të gjitha këto e largojnë shumë Bushin nga përshkrimi që ai i bëri vetes dikur kur ishte guvernatori i Teksasit dhe e shite botën me një tjetër sy. Në jetën e tij ka diçka të fshehtë. Nga Teksasi në Washington, karakteri të Bushit ju deshko të dilte në sipërfaqe. Rritja e tij në një familje të suksesshme politike do t'i hapte shumë dyer. Bush ka frekuentuar shkolla private dhe shkoi në Universitetin e famshëm të Yelit, por duket se nuk e kishte idenë se ku duhet ta çonte ky shkollim. Përkundrazi, ishte një djalë të cilit i pëlqenin festat. Gjatë luftës së Vietnamit, ai u regjistrua në ushtri, por jo për të marrë pjesë në operacione luftarake siç bëri rivali i tij John Kerry, por si një pilot part-time që nuk u dërgua kurrë në luftë. Pas kësaj, filloi të bëhej serioz. Vuri para me shitjen e një fushë bejsbolli në Teksas, i vuri veshin së shoqes për stilin e jetesës dhe e ndryshoi atë. George Bush ka pasur gjithmonë një avantazh të madh. Kundërshtarët shpesh e kanë nënvlerësuar, ndoshta në të ardhmen nuk do ta bëjnë më. Pari presidentit aktual Shtetet Bashkuara të Amerikës i rimandatuar dhe për një 4 vjeçar dytë dhe ja tani profili i sfidantit i John Kerry, i cili e ka pranuar humbjen, pra nuk ka arritur ta sfidojë dot George Bushin në këtë zgjedhje. Senatori John Kerry është senatori i dytë nga Massachusetts me inicialet GFK që kërkoi të arrinte shtëpinë e bardhë. Pjesëtar i racave të përzierë amerikane, megjithatë John Forbes Kerryt i mungon karizma e John Fitzgerald Kennedyt. Kjo është arsyeja pse ai zgjodhi si partnerin e tij për zëvendës president senatorin e ri nga Carolina e Veriut John Edwards. John Kerry u bë kandidat sepse ai ishte parë nga demokratët si një sfidues i besueshëm i presidentit Bush, veçanërisht për sa i përket çështjes së Irakut. Si veteran i luftës në Vietnam, ai paraqiti veten e tij si dikush që njeh luftën nga afër dhe njeh kufizimet e luftës gjithashtu. Në çështjet sociale, Kerry ishte përgjithsisht liberal. Ai konsideroi solid nga mjetalistët dhe ishte pro të drejtës së abortit dhe në shumë reforma për të përmirësuar sistemin shëndetësor. Ai mbështet bashkimet civile të homoseksualëve, por jo martesat e tyre, por nuk është nga ata që i kanë zemra. Në fakt, si prokuror i përgjithshëm, ai ka qenë mjaft i ashpër. John Kerry ka përmendur veçanërisht në fushatën e tij mbi pushtetin e lobistëve në administratën Bush. Mund të mendohet, dhe Kerry nuk e ka kundërshtuar asnjëherë këtë mendim, se ai, një katolik nga Massachusetts, është me origjinë irlandeze. Nëse jo, ai është produkt i racave të shkrira të Amerikës. Kerry nuk është as biri tokës, as biri punës. Babai i tij ishte diplomat dhe familja ishte për herë në lëvizje. John Kerry shkoi në Universitetin Zgjedhjet ku studioi shkenca politike dhe u bashkua me elitën në klubin Kafka dhe Kockat, ashtu si George Bush 2 vjet më vonë. Ai është martuar 2 herë dhe të 2 herët me gra të pasura. Që prej vitit 1995, ai është i martuar me Teresa Heinz, e cila kishte humbur të shoqin senatorin Richard Heinz në një përplasje avioni dhe kishte trashëguar pasurinë e tij të ushqimeve të konservuara dhe të ketchupit. Teresa Heinz Kerry, me origjinë portugeze,
ka vendosur gjithmonë vetë për veten dhe e ka ruajtur pavarësinë e saj. Vetëm pak kohë më parë ka filluar të përdorë mbiemrin Kerry. Zoti Kerry ka 2 vajza nga martesa e tij e parë dhe 3 djem të gruas së tij të dytë. Pra, ky është profili i sfidantit të presidentit aktual të Shtetit Bashkuar të Amerikës, i cili nuk arriti që të ishte presidenti i ardhshëm. Zoti Nano, a besoni realisht se Kerry nuk arriti të bindi amerikanët që do të ishte një figurë që mund të garantonte stabilitetin dhe sigurinë e Shtetit Bashkuar? Po, me siguri. Stabilitet dhe siguri që është në të vërtetë dhe stabilitet për pjesën tjetër të botës, sepse ka një lidhje në këtë drejtim. Me siguri që nuk i ka bindur, po të mos harrojmë që 2 muaj përpara zgjedhjeve, Kerry konsiderohej nga të gjithë njohësit e politikës dhe ndjekësit e politikës si i destinuar për të humbur. Dhe Kerry për gjatë 30 apo 40 ditëve ka bërë një ecje në të përpjet dhe arriti këtë sukses shumë impresionant në fund. Gati që edhe mund fitonte, sepse u nda punën nga 100.000 vota vendosën me pak vota. Por Kerry mendoj unë me gjithë suksesin e vetë në debatet televizive që bën, sepse personalisht i kam ndjekur debatet deri në orët e vona dhe më është dukur, e kam konsideruar atë si fitimtar, edhe përveç sa edhe të tjerët këtë gjë kanë menduar. Kam përshtypjen që nuk kam parë tek ai jo vetëm atë commander in chief që i thon amerikanët, edhe që është shumë e rëndësishme për Amerikën si superfuqi e botës, por nuk kam parë edhe koherentin. Njeriu që është konsekuent në gjithë ato që thot, gjatë gjithë jetës vetë dhe në programin e vet. Kerry, sipas shumë analiza që janë bërë gjithë këto ditë, është spostuar shumë drejt qendrës dhe gati është bashkuar në disa pika me neokonservatorët dhe ka lënë pa përfaqësuar të gjithë amerikanët që kanë dashur të përfaqësohen. Ne FFZ-u themi gjithmonë që këtë radhë nda Amerika keq. Përgjithsisht në garë presidenciale në Amerikë, Amerika kështu nda, se nuk është se ka pas ndonjë president që ka fituar 90% dhe ka ngel tjetër me 10. Në këtë rast ne themi që është ndarë Amerika e keq, sepse gati 30-40% e atyre që ka votuar kundër Bushit, nuk është se ka thënë që votuam kundër sepse jemi të pakënaqur, por ka thënë votuam kundër se ne nuk e durojmë dot këtë njerëz. Dhe kjo është ndarje e frikshme. Dhe kjo është arsye që Bushi sot në deklaratën e vet, sot apo dje, nuk e di kur e bëri. Dje, mbrëmje. Në orën europiane. Një nga deklaratat e veta ishte kjo, i drejtohem popullit amerikan, që nuk votoi për mua, që unë do bëj çmos që t'i bind ata se jam edhe presidenti i tyre. Është shumë e rëndësishme. Mendoj që 49% e amerikanëve që nuk votuan kundër Bushit janë të ngarkuar me sentimente kundër Bushit. Po, nuk do të harrojmë një moment që Amerika është një vend luftë. E konsideron veten një vend luftë dhe amerikanët e quajnë veten një popull në luftë. Dhe një popull në luftë më shumë se presidenti zgjidhet komandanti i përgjithshëm. Vërtet komentet thoshin që është hera parë që nga lufta e Vietnamit, që Shtetet Bashkuara të Amerikës votojnë një situatë lufte. Dhe asnjëherë amerikanët nuk i kanë ndruar presidentët në kohë lufte. Është e vërtetë ajo që përmeni Muçi, që përmeni 2 herë fjalën inkoherencë. The Economist, numri i fundit, titulli i madh ishte inkompetenti, Bushi apo inkoherenti? John Kerry. Pra, në farmase kjo ishte zgjedhja. Që Bushi ishte një njeri që kishte dështuar shumë fusha, por Kerry ishte një njeri jo koherent. Kam frikë se në kohë lufte, kjo e dyta për publikun prish më shumë punë. Po, zoti Hajdaraga? Tani mbasi është bërë votimi dhe rezultatet kanë dalë, edhe komentet që bëhen, sigurisht janë edhe të tilla që mund të përqendrohen në njërën anë ose në tjetrën anë të dobësive të fushatës edhe të tematikës që ndoqi secili nga kandidatët. Por do të menduar që në Shtetet Bashkuara të Amerikës elektorati është bipolar. Kështu që edhe ato përqindjet janë përqindjet e një bipolariteti amerikan, demokrat, republikan, dhe po të shikosh historinë e këtyre vjeçarëve të fundit, paka shumë diferencat kanë qenë të vogla, ndarë me 150.000, 200.000 vota. Kjo është ndarja e Amerikës, duket që kjo është një balans. Dhe një vend nuk ka asgjë të keqe nëse domethënë ka një bipolaritet të tillë, edhe balancat tregojnë ekuilibër në këtë rast. Dhe po të shikosh në politikën e jashtme, dhe unë jam i mendimit që tema e politikës jashtme dominoi dhe ajo e favorizoi presidentin. Në politikën e jashtme diferencat janë mjaft të vogla. Po të shikosh fushatën e elektoratit të 2 kandidatëve në politikën e jashtme për temat kryesore të Amerikës, të cilat janë të pranueshme
ka të gjitha palët, edhe nga opinioni amerikan dhe jashtë Amerikës, diferencat ka qenë fare të parëndësishme. Si duket Amerikanët, duke parë këtë tematik të ndarë në 2 kandidat, preferuan atë që ka eksperiencën e nevojshme 4 vjetë. Bushi drejtoi për 4 vjetë për ato probleme të cilat Amerika e ka kapitale dhe pati rezultate. Dhe në këtë rast, Amerikanët preferuan që votën e tyre, rezultatet e tyre ishin në luftën kundër terrorizmit. Amerika mbajti peshin kryesore dhe rezultatet tashmë janë të dukshme. Sigurisht nuk ka finalitete akoma, sepse lufta kundër terrorizmit është një luftë e gjatë dhe është një sfidë. Tjetër veç luftës kundër terrorizmit? E dyta është Iraku. Pavarësisht nga problematika që ka sot Iraku, nuk është Iraku një viti më parë. Iraku ka një qeveri, do të bëjë zgjedhjet në janar të këtij viti. Gjithatë zoti Hajdaraga dhe ju dhe unë kemi qenë në Irak dhe dim që situata çdo ditë më tepër rëndohet. I nuk ndaj të njëjtin mendim, për arsye se në qoftë se flasim për Irakun e një viti më parë, ishte Saddam Husseini, nuk është më Saddam Husseini. Iraku tashmë ka hyrë në një fazë të demokracisë, pavarësisht nga problemet e brendshme që ka dhe të terrorit që ushtrojnë grupe të caktuara kriminale. Kjo tregon që diçka atje po ndron, po ecën në sensin pozitiv dhe mendoj që në zgjedhjet e ardhshme, që të cilat do të mbahen në janar këtë viti, qeveria e Irakut me mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara, edhe të koalicionit, edhe të vendeve të tjera, do arrijë që të marrë përgjegjësitë e qeverisë së Irakut dhe Iraku do të bëhet pastaj edhe një shembull për rajonin përreth. A jeni dakord? Ja, një minutë, jeni dakord zoti Nano që këto kanë qenë avantazhet dhe sukseset më të mëdha të presidentit Bush? Personalisht unë kam një mendim të kundërt. Tani që ka qenë presidenti Bush i suksesshëm në luftën kundër terrorizmit, unë nuk kam kundër provën. Unë nuk e di se nëse terrorizmi do të ishte më agresiv edhe më i madh, edhe më gjë më madh, nëse Bushi nuk do të pushtonte Irakun. Këtë kundër provë nuk e kam as unë. Por nga ana tjetër mendoj që Bushi në vitin 2000 mori një Amerikë shumë të shëndetshme, mori një Amerikë e cila nuk ishte në luftë, dhe në vitin 2004 desh la, por nuk e la, e mori prap, një Amerikë në panik, edhe një popull amerikan i cili ka mbështyme që në një mas të madhe ka votuar për Bushin pikërisht nga që ka parë tek ai njeriu që merr vendime shpejt, njeriu që di të veprojë dhe nuk hutohet se dua të tilla dhe njeriu që i përfaqëson më mirë në gjithë të panik që i ka zënë. Kjo është arsye që jeni dakord Bush. Nëse mund të jap një koment e para për 2 kandidatët, sepse e kam ndjekur me para kandidatëve për këtë që tha zoti Nano. Për sa i përket kësaj që thos zoti, unë ndaj këtë mendim. Në politikën e jashtme Bushi ka qenë i suksesshëm, ka pas dhe probleme. Suksesi nuk u përmend këtu është Afganistani, që për herë të parë bën zgjedhje të lira. Largimi i regjimit Taliban në Afganistan që ishte një rrezik dhe një mbështetje kryesore për sa i përket terrorizmit dhe vetë Bin Ladenit. Raportet më të qëndrueshme me Pakistanin. Ka pasur tendenca liberalizimit të marrëdhënieve me Libin, që ka qenë gjithashtu një vatër terrorizmi. Iraku është shikuar nga administrata amerikane dhe nga presidenti Bush si një mundësi për të ndërtuar një demokraci në lindjen e mesme, duke krijuar një zinxhir vendesh të cilat do të influenconin pozitivisht pasaj në të gjithë të zonë. Besoj që ka pasur, për mendimin tim, një pozicion më pak përcaktuar dhe aktiv në zgjidhjen e çështjes së Palestinës. Ka pas probleme në raportet me Kombet e Bashkuara, por në një situatë krejt më ndryshe nga gjithë paraardhësit e vet për shkak të 11 shtatorit. Ka pas probleme me një seri vendesh të Bashkimit Evropian për konceptet e kooperimit dhe të angazhimeve në luftra të ndryshme. Europa përgjithsisht është më e prirur drejt deklaratave dhe qëndrimeve politike, kurse Bushi, unë pajtojmë këtu me Mustafajn, është më i prirur për të marrë vendime. Dhe besoj që dallimi ndërmjet një politikani dhe një shtetari ose një lideri është pikërisht mënyra e arsyetimit gjërave. Një shtetar është më i prirur që të shikojë më të madhen dhe më të mirën, kurse një politikan është më i prirur që të shikojë ndjesinë popullore ose sentimentin popullor për të mos humbur pushtetin. Bushi është shtetar dhe ka marrë vendime. Amerikanët kanë një shprehje, kur ke një problem, merr një vendim se ke 50% shans për fituar dhe 50% shans për të humbur. Po s'more vendim, je gjithkohës i humbur. Dhe nëse do kish pasur një president që nuk do të merrte vendime, por do të priste që të vendosin Kombet e Bashkuara, do të priste që t'i mbushej mendja dhe Francës dhe Gjermanisë apo në një vend tjetër për të bërë atë që duhej për të mbrojtur shtetin amerikan, mendoj që pasojat mund të kishin qenë jo të vogla. Dhe në këtë aspekt unë mendoj që Bushi arriti që të realizojë
të ketë kredibilitetin maksimal të shtetasit Amerikan, që është njeriu i cili prioritar ka mbrojtjen dhe sigurinë e Amerikës, prioritare ka zhvillimin e Amerikës. Dhe në aspektin ekonomik nuk kanë qenë rezultate të dobta. Me gjithë deficitin e madh buxhetor që u krijua dhe për shkak të luftës dhe zhvlerësimin e dollarit, po mos harrojmë që zhvlerësimi i dollarit lidhet edhe me politikë jo të paqëllimshme amerikane për të shitur gjithë stoqet edhe për të arritur që të rifusë në punë industrinë e vet për të arritur ngritjen ekonomike. Nga ana tjetër duhet të theksoj që tashti ka filluar një ngritje e punësimit në Amerikë me miliona vende pune dhe të gjitha këto janë tregues të një ekonomie në rritje. Dhe asnjëherë në çdo vend të botës nuk ka ekonomi që rrit gjithmonë në ngritje. Ka oscilacionet e veta. Dhe nëse flasim nga dëmet më të mëdha të ekonomisë amerikane kanë ardhur për një pjesë të high-tech-ut në stock market dhe një pjesë e madhe e popullsisë amerikane humbi të ardhurat e veta, por kjo ishte një politikë ndjekur që në kohën e administratës Clintonit, nuk ishte pasojë e administratës Bushit. Zotin Lani, lidhur me suksesin e Bushit politik në jashtë. Është e qartë që populli amerikan me një instinkt pagabushëm do thoja, i dha mandatin Bushit që të përfundoj punët që ka nisë. Zakonisht në punët që ka nisë radhë par luftën në Irak. Dhe një farë mënyrë është ndershme, është fair që ai që e nisi dhe ta mbaroj. Zakonisht ne bëjmë një gabim, një përzgjedhje asaj që quhet lufta kundër terrorizmit me luftën në Irak. Nuk mendoj se janë në njëjta gjë. Është e qartë që Bushi ka arritur ta fitojë luftën kundër terrorizmit. Nëse nuk është kap Bin Ladeni, do të thonë në ku është fut në gërgjet e Pakistanit apo të Afganistanit, nuk mendoj se mund të quhet në një dështim, do të thonë. Është e qartë që mbasi mes shtatorit nuk ka ndodhur ndonjë gjë më e rëndë, ndodhen atentatet në Madrid, megjithatë ka një tkurrje të terrorizmit, ka më tepër efikasitet në luftën kundër terrorizmit dhe Bushi është person i dur për këtë, mendoj unë. Në anën tjetër, nuk mund thuhet se Bushi ka fituar luftën në Irak. Dhe Kerry, kur në debatin e parë, kur debatoj me Bushin për luftën në Irak, përdori termin që është bërë tha një kalkulim i gabuar kolosal. Dhe me thënë akuzoj për një kalkulim gabuar. Nuk e tha që është i gabim trashanik, Kerry vetë ka votu për këtu. Sikurse edhe ne që po flasim këtu kemi qenë pro luftës, unë personalisht. Zotin Nano më duket që por duket që kishte një kalkulim gabuar dhe nuk është fundi i botës dhe nuk është turp thuaç që gjërat u kalkulun gabim. U mendoi që populli irakian do priste me lule, sepse në kohë kishin modelin e Kosovës. Ato nuk pritën me lule, domethënë. U mendoi se demokracia mund të eksportohet. Është e qartë që kjo është një gjë shumë e vështirë. Jo që një eksperiment dështuar? Jo, nuk mendoj se është një eksperiment i dështuar, por është një eksperiment afatgjat, domethënë, është një eksperiment mjaft më afatgjat. Sigurisht bota mendoj se është më e mirë pas Saddam Huseinit, domethënë, tu nuk ka ndonjë gjë për diskutuar. Në anën tjetër, ka disa gabime të politikës administratës Bushit që unë nuk mund të rri pa i përmend. Po. E para është një vizion i ngushtë për botën, sikur lufta kundër terrorizmit është gjithçka dhe tjerat nuk vlen. Unë kam qenë bje fjala në Mozambik, një vend që ka 40% sida dhe problemi numër 1 është uria. Ka përshtypjen se për to lufta kundër terrorizmit dhe Osama Bin Ladeni nuk është kërcënimi themelor. E dyta, administrata e Bushit ka mbështetur disa regjime obskurantiste të tipit Uzbekistan dhe disa stane të tjerë, thjesht për shkak të mbështetjes që ata kanë në luftës kundër terrorizmit. Mendoj se nuk më duket shumë e ndershme që opozitat hajnë dajak për ditë në këto vende dhe këto konsiderohen vende aleate të Amerikës, sepse çojnë ca ushtar në Irak apo kanë ofruar disa baza në Afganistan. Vetëm dy gjëra doja shtoja shkurt. Lidhur me atë që u quajt nga zoti Hajdaraga dhe zoti Mediu, me siguri si suksesi i Bushit në politikën e jashtme. Këtu duhet mos harrojmë dy gjëra. E para punës, kur në historinë e shtetit dhe popullit amerikan nuk ka pas një urrëtie jashtë Amerikës kaq të madhe ndaj Amerikës. Jo ndaj Amerikës si shtet, si shoqëri, po le të themi ndaj politikës dhe ndaj administratës Bush. Për këtë zoti Mediu besoj që duhet bini dakord edhe ju. Pastaj edhe trauma që u shkaktua apo mirë themi hendeku që u krijua midis
Amerikës dhe Europës, mendoj që në një mas të madhe është produkti Bushit. Pastaj, ka e gjë tjetër, një nga arsyet që se sot ka shumë njerëz që janë kundër Bushit mbi motive ndryshme. Unë personalisht, unë jam një filo amerikan dhe pëlqej shumë demokracinë amerikane dhe shoqërinë amerikane. Por Bushi më Trump, më ka tremur qysh fillim kur kam dëgjuar deklaratën e vet, mbas rrëzimit të kullave binjake. Shpreha e tij, të cilën mund ta prodhoj vetëm një logjik manikeiste që ndan botën në dy pjesë. Kush nuk është me mua është kundër meje, ishte një shprehje që të kallte frikë, me thënë drejtën. Dhe kjo shprehje e ndau botën perëndimore në dy pjesë. Kjo shprehje rriti edhe si thua e shumëfishoi atë urrëti që ekzistonte ndaj Amerikës. Ne mund të marrim një pozicion të lehtë dhe komod që jemi këtu, duke bërë analizën e të përgjithshme në bazuar me internacionalizmin, ose duhet gjykojmë një çik si shqiptar në raport me interesat, po të kishim qenë në pozicionet të irakenëve apo tjerëve. Unë them që në gjykimin tim, e para njëherë Bushi fitoi luftën, por nuk ka fituar dot paqen akoma në Irak, dhe kjo ka 1001 arsye dhe këtu mund të ketë plot vërejtje. Çështja është që ideja e administratës amerikane për të iniciuar demokracinë në Irak është një çështje, është një ide shumë e vlefshme. Se si do të realizohet do fal. Unë nuk mendoj që është e dështuar, sepse po ashtu kemi dështuar, kemi 14 vjet në demokraci të lirë këtu dhe nuk e di se ku jemi, në të shtatat më fal. Në të shtatat ta mbaroj. Misjudgment, fal, një sekond. Do të thënë, ai mendoj se do eksportohet demokracia në Irak, por problemi është nuk kemi akoma asnjë vend arab që është demokratik, do të thënë. Jo, më ke tendencat e demokratizimit, ke filluar, po flas në vendet islamike, duke filluar nga një shtet sekularist që është Turqia, që tenton në një demokraci dhe antarësim Bashkimin Evropian, dhe është brenda atij shiriti. Unë do e zhvitoj të qyë demokraci Turqinë, me standardet. Megjithatë, do të kam dëgjuar dhe Shirakun që thotë nuk pranojnë, sepse ose francezë që thonë nuk duhet pranuar, duhet bërë referendum se janë myslimanë, se ashtu na bie as neve që jemi gjysma do myslimanë këtu mos tim asnjë në Europë. Do të thënë po ta marr në koncept. Kush i ka numëruar që janë gjysmë? Po them sipas statistikave, do të thënë kush i ka numëruar. Unë kështu si statistikat e mia janë kështu. Unë i lexoj me këto që janë në Shqipëri. Çështja është në logjikën time. Më fal. Në gjykimin tim, po ke Kosovën pastaj që është soi tamam apo Maqedoninë që është soi tamam. Çështja është për gjykimin tim. Unë them që ne nëse do bëjmë analizë jemi të prirur si një vend që jemi në një demokraci në tranzicion, të pranojmë që sistemi demokratik është sistemi më i mirë i vlerave, sistemi më i mirë i funksionimit të shoqërisë. Dhe në këtë aspekt unë mendoj që nuk mund të përgjasemi as pak me faktin kishte apo s'kishte armë shkatrimit të mas, u bë apo s'u bë gabim ndërhyrja në Irak. Në aspektin e institucionalizimit të demokracisë në Irak, unë mendoj që është një akt shumë i favorshëm që i shërben të gjithë globit. Nga ana tjetër, ndarja që ndodhi nuk është një ndarje Europë-Amerikë. Edhe unë mendoj që do bënim gabim të madh nëse ta ndanim kështu. Unë nuk mendoj që Bleri është jashtë Europë. Nuk mendoj që Italia është jashtë Europë, nuk mendoj që Spanja ishte jashtë Europë me Aznarin, apo Polonia është jashtë Europë, apo dhe ato vende pretendente për të qenë pjesë e Europës janë jashtë ndjesisë europiane. Çështja është që këtu mbrapa të gjithë këtyre ka pas dhe interesa të caktuara, ka pas dhe debate për çështje të caktuara. Rendi botror mbas viteve 90 ka ndryshuar shumë. Ajo Francë edhe shumë vende tjera të Bashkimit Evropian që e kishin aleate dhe partnere si në aspektin ushtarak dhe në aspekte tjera Amerikën për shkak të luftës ftohtë, tashti tentojnë që të ndërtojnë dhe është normale një grupim tjetër në Europë, një kontinent i cili tjetë në një lloj balanse me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka qenë fuqia më e madhe. Por kush nga vendet europiane reagoi me forcën karshi terrorizmit, siç reaguan Shtetet Bashkuara të Amerikës? Asnjë. Dhe unë mendoj që në atë tragjedi që patën Shtetet Bashkuara të Amerikës, të një sulmi të drejtë për drejtë, që vuajtën lirinë e tyre, sepse liria e tyre në një lloj mënyre solli atë që solli, do të thënë liria fetare, liria e grupimeve, liria e migracionit, të gjitha këto, dhe nuk ka qytetar europian që mund ta ndjej veten, do të thënë, si them, të përbuzur në Amerikë, siç mund ta ndjej veten një qytetar europian nga një shtet në një shtet tjetër, është një shtet i lirisë dhe i vlerave të jashtëzakonshme, dhe në këtë aspekt unë mendoj që brenda këtij koncepti amerikanët arritën të bëjnë një analizë, jo se s'duan marrëdhënie me Europën, as presidenca amerikane nuk mund të ketë gjykimin që mos ketë marrëdhënie me Europën. Por çështja prioritare është të mbash një vend në luftë, ta nxjerrësh atë nga lufta dhe nga ana tjetër të ndërtosh atë ekonomi që të jetë e pranueshme. Dhe unë nuk besoj që amerikanët janë kaq naiv, që siç thuhet që do të thonë, meqense ishim në luftë, ta lëm këtë komandantin e luftës se po e hoqim do na quajnë të dobët. As pak nuk ka qenë kjo filozofia amerikane. Kanë qenë në pikpyetje të mëdha për çështjet ekonomike. Por besoj që kanë pas dhe një analizë të qartë dhe tendencë zhvillimit të ekonomisë. Shpirtin e tendencën ekonomike
Amerikanët kanë shumë herë më të zhvilluar, besoj se një pjesë e madhe e shumë vendeve të përparuara të Europës. Kështu që në këtë aspekt unë mendoj që kanë qenë një kompleksitet dhe po të jetë simpolleve që janë bërë për rezultatin e zgjedhjeve, politika e jashtme natyrisht ka qenë dominante, por ka qenë politikat ekonomike, kanë qenë politikat dhe vlerat familjare dhe të tjera çështje shumë të rëndësishme në këtë zgjedhje. Dhe unë them që në gjykimin tim, ky president amerikan që do ngeli që ta japim ne vlerësimin bën apo s'bën, në një aspekt ka bërë për qytetarët amerikanë. Ka qenë një president i cili për ta ka qenë efektiv. Ka qenë efektiv për t'i mbrojtur jetën, ka qenë efektiv për t'i garantuar sigurinë, por dhe për t'i ndërtuar prosperitetin. Unë nuk jam dakord me logjikën. Një sekond. Ngeli, ne kemi artu për të analizuar. Nuk kemi drejtën e votës, por nuk e di, kush duhet vinë njerëz nga Marsi, sikur se flitet në Rom, Madrid, në Shkup, për këtë çështje, po flasim edhe në sonte, në të katërt. Ngeli që të flasim në të katërt. Nuk jam dakord me këtë. E para, e dyta. Do të thënë, ti je qytetar shqiptar, më fal. Dhe në një moment mbështete Amerikën në luftën në Irak. Nuk pash në një reagim nga kërkush kur presidenti francez u çua dhe tha që këta janë fshatarësia europiane. Asnjë intelektual shqiptar që thoshte që kjo është pyetje për mua si qytetar. E dyta, unë nuk thash se populli amerikan u tregu naiv, por thash populli amerikan tregoi instinkt qartë që votoj për të njëjtin president, për ta marrë punën dhe për të mos e ndru presidentin në luftë, sepse s'ka ndodhur ndonjëherë. Ju lutem mos mi shtremroni frazat. Ajo çka do doja të thoja lidhet me një gjë që i përmendi Mustafaj, lidhet me anti-amerikanizmin. Unë nuk mendoj se ky është kriter. Për fatkeq, sot në Evropë ndeshim shumë një filozofi sipas cilës njerëzit thonë që ne nuk jemi anti-amerikan, po jemi anti-Bush. Në fakt, po i përdorin Bushin si mask për anti-amerikanizmin. Problemi i Evropës sotme është që ka një anti-amerikanizëm të smur. Unë e kuptoj, nuk e justifikoj, por e kuptoj anti-amerikanizmin në linjën e mesme, në botën arabe, i kuptoj rrënjët, edhe gabimet e Amerikës, ndoshta, edhe arsyet historike, por anti-amerikanizmi në Evropë është këtu në një mod do thoja unë të neveritshme. Evropa ka një problem që gjatë luftës së loftë Evropa ka qenë teatr ku është zhvilluar lufta, apo s'ka qenë kur aktor. Nëse Evropa do të bëhet kundërpeshë Amerikës, siç po flitet, duhet të shpenzojë më shumë për ushtrinë, duhet të modernizojë ushtrinë, duhet të heqë dorë nga shumë gjëra që evropianët e sotëm nuk duan të heqin dorë, dhe për mua një botë multipolare, sado që mund të quhet dëshueshme, duhet ta pranojmë që është pamundur. Më fali, unë mendoj që ka disa herë ka një percepcion të gabuar lidhur me qëndrimin e Evropës dhe anti-amerikanizmin e saj ose anti-bushizmin e saj. Në opinionin publik ose në analizë deri diku edhe mund të qëndrojë, po për sa i përket qëndrimeve të shteteve të Evropës të ndryshme rreth fenomenit amerikan në Irak ose angazhimit të Amerikës në luftën kundër terrorizmit, t'jeni të bindur që ka një konsensus të plotë. Po të shikosh disa shtetet të rëndësishme të Europës, siç është, ka një konsensus sepse të gjithë shtetet e Europës janë interesuara që terrorizmi të luftohet dhe nuk besoj që asnjëra prej tyre ta pranonte Saddam Husseinin ashtu siç ishte, dhe me ato pasoja edhe ato konsekuenca që regjimi i tij kishte për vendin edhe për rajonin në tërësi. Dhe po të shikoni para një viti ne ishim në emisionin tuaj dhe ndoshta qëndruam edhe gjatë. Për sa i përket angazhimit të vendeve europiane në luftën në Irak, problemi qëndron në divergjencët për modalitetet për ezaurimin e mjeteve diplomatike deri në fund, ndërsa Bushi qëndronte për një aksion preventiv më të shpejtë dhe koha i dha të drejtë, sepse nëse regjimi i Saddamit do të qëndronte edhe për pak kohë në mungesë një aksioni ushtarak, ndaj tij do të përbënte me të vërtet një rrezik, sepse një regjim diktatorial i degraduar, ai vërtet përbënte një rrezik për rajonin. Pra, për sa i përket modaliteteve ezaurimit të mjeteve dhe sigurimit të një koalicioni të gjerë, një konsensusit të plotë të gjithë vendeve, këtu ndoshta mungoi ajo që mund të quajë një angazhim total i shteteve të Evropës. Por po të shikojmë shtetet të rëndësishme të saj, si Anglia, Italia, Danimarka, Olanda, Spanja në fillim, Italia po se po, ato angazhuan plenarisht në aksionin e koalicionit. Dhe vendet e tjera,
vendet e tjera. Nuk është se janë kundër aksionit amerikan në Irak dhe për çfarë përfaqësonte Iraku dhe regjimi Saddam Hussein dhe terrorizmin në përgjithësi, po lidhur me modalitetet e angazhimit të tyre këtu mund të jenë disa gjëra që mund të vihen në pyetje edhe mund të hidhet edhe në një do thosha në një interpretim tjetër. Ndërsa në një sfond të përgjithshëm t'jeni të bindur që midis Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Europës për çështjet kapitale të botës sotme nuk ka absolutisht asnjë divergjencë. Nuk mendoj që presidenti Chirac, kancelari Schröder, Aznari e të tjerë edhe Zapatero e kështu me radhë kanë qenë kundër një veprimi të përbashkët dhe aksionit të përbashkët në mbështetjen e Shtetit Bashkuara dhe po. Të gjithë dimë që disa qeveri europiane e mbështetën Bushin dhe janë pjesëmarrëse edhe në luftën në Irak. Por mendoj që kjo nuk ndryshon ndonjë gjë kur vjen puna për të theksuar hendekun që ekziston midis Europës dhe Amerikës. Edhe këtë lloj hendeku, këtë lloj ndarje, nuk e se po e shpikim ne këtu. Këtë janë vetë neokonservatorët amerikanë që e pranojnë. Robert Kagan ka shkruar një goxha ese ku e thekson këtë hendek edhe e konsideron gati të panë Bushin. Do të thellojë rizgjedhja e Bushit këtë hendek midis një pjesë të vendeve të Europës Perëndimore dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës? Bushi në një mas të madhe e krijoi këtë lloj hendeku me strategjinë e vet të ndërhyrjes preventive dhe me strategjinë e vet të ndërhyrjes unilaterale, duke injoruar edhe OKB-n, këtu do OKB-ja edhe unë në një farë mënyrë jam dakord sepse OKB-ja më duket një organizëm më shumë i vdekur se i gjallë, por duke injoruar partnerët e vet tradicional. Kështu që mendoj që për këtë gjë të paktën do të bëjmë dakord sepse është e njohur ka një konsensus të jashtëzakonshëm qoftë në Europë, qoftë në Amerikë që ka probleme serioze të rënda midis Amerikës dhe Europës. Vetëm një gjë, një sekond duhet të them se më duk që ka rënda fraza e zotit Mediu që tha nuk ka ngelur Bushi për të gjykuar nga ne. Tani ne kemi ardhur për të thënë disa mendime dhe unë nuk mendoj që tash në atë kontekst e kërkoj ndjes nëse do në shmalë. Kishte kontekst tjetër, zonin po. Po mirë, ky është kuptimi jot, mos do të esi pas kuptimit tënd me atë që thash unë. Vetëm se për ta mbyllur me fjalë, dua të them që nuk është mëkat, kupton ti jesh kundër Bushit. Nuk është mëkat për mua që bëj pjesë ose kam të njëjtën mendim me 49% të popullit amerikan. Nëse mund të shpjegoj diçka. Para një fjala ime ka të bëjë me faktin që unë do desha më tepër ta shikoja raportin me politikën e Bushit në pozicionin shqiptar, jo në pozicionin e analizës në pozicionin e analizës madhe. Dhe në këtë kontekst mendoj që nuk ka ngelur të diskutoj politikën e madhe ndërkombëtare në raport me këtë që më intereson mua si qytetar shqiptar dhe vlerat e demokracisë shqiptare. Megjithatë, ka dhe një pyetje përpara se tym tek pyetja e fundit që ka të bëjë me raportet e administratës Bushit me çështjen shqiptare dhe me raportet shqiptare, ka dhe një pikë tjetër që do ta fillojmë të diskutojmë më njëherë mbasi materiali filmik që lidhet me a do të ketë thellim ose a do shkojmë më tej strategjia e presidentit Bush për luftën ndaj terrorizmit. Paktën pjesa më e madhe e komentatorëve sot janë shprehur që një target i mundshëm shihet Irani në rast se Bushi dhe praktikisht ai e mori konsensusin e Shtetit Amerikan, një target i mundshëm mund të jetë Irani. Gjithsesi le të ndjekim material të shkurtër filmik lidhur me angazhimet e mëtejshme të administratës Bushit për luftën kundër terrorizmit dhe të themi te kjo pyetje. Siç thash, pastaj do të kemi pyetjen e fundit atë që lidhet me raportet e SBA Shqipëri për mbas zgjedhjes së presidentit Bush. Pikërisht, ajo që thuaj se nuk ekzistonte në fushatën e tij të parë elektorale, u bë thelbi fushatës së dytë presidenciale të George Bush, lufta ndaj terrorizmit. I pa përgatitur fillimisht për një betejë të tillë kur erdhi në krye të shtëpisë së bardhë në janar të vitit 2000, presidenti Bush u detyruar të ndryshojë objektivin e tij pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit në SBA. Lufta ndaj terrorizmit, atyre që ushtrojnë dhe atyre që e mbështesin, u bë angazhimi kryesor i administratës së tij pas vjeshtës së vitit 2001. Ai tentoi ta bënte këtë fillimisht me konsensusin e OKB-s dhe të Perëndimit, siç ndodhi në tetor në 2001 në Afganistan, por shpejt idetë e tij u modifikuan edhe më shumë. Thelbi i strategjisë së Bush ishte mbrojtja e Amerikës pa i bërë amerikanët që të ndryshojnë mënyrën e tyre të jetesës dhe për këtë ai shpalli një fushat ndaj disa vendeve që konsideroheshin mbështetëse të terrorizmit ndërkombëtar, duke përmendur emrat e Iranit, Sirisë dhe në krye të listës atë të Irakut. Vendimi i Bushit për të ndërhyrë në Irak me pretendimin e armëve të shkatërimit nuk gjeti mbështetjen e OKB-s dhe provokoi çarjen më të madhe mes Shteteve të Bashkuara dhe disa vendeve të Europës Perëndimore. Regjimi i Saddam Husseinit u rrëzua shpejt pas ndërhyrjes ushtarake amerikane, por situata atje u agravua edhe më shumë pas instalimit të administratës amerikane të pushtimit.
Të gjitha tentativat e mëpasme, përfshirë këtu, edhe ato të kalimit të pushtetit në dorë të irakenëve, nuk kanë dhënë rezultat. Numri i amerikanëve të vrarë ka kaluar 1000 dhe shumë vetë besojnë se Iraku po kthehet si një Vietnam i ri. Që nga ky moment, Bush duket se është tërhequr nga ideja për një ndërhyrje direkte apo indirekte në Iran e Siri, por thuajse asgjë nuk është rikuperuar në raportet e tij me Parisin, Berlinin apo Brukselin. Pjesa më e madhe e europianëve kanë shpresuar tek një humbje e tij, duke besuar se ardhja e Kerrit në krye të shtëpisë së bardhë do të riinstalonte raportet e dikurshme SBA-Europë. Por kjo nuk ka ndodhur dhe Bush ka deklaruar edhe një herë se lufta ndaj terrorizmit me apo pa mbështetjen e Europës do të jetë objektivi i mandatit të tij të dytë. A besoni, zoti Lani, që rimandatimi i Bushit do ta çojë më tej fushatën amerikane të luftës ndaj terrorizmit, duke u shtrirë edhe në shtete tjera siç janë Irani apo Siria, pavarësisht frenimit në Irak? Nuk Bushi në mandatin e dytë ka luksin që të bëjë disa gjëra që mandatin e parë ishte i detyruar të ishte më i përmbajtur, më i frenuar. Nuk mendoj se do shkoj në sulm në Irak, në Iranit dhe Siris, për shkak se është akoma një mision i paplotësuar, i papërmbushur Iraku. Një gjë tjetër do ishte pak si shumë. Po është e qartë që ka një mandat nga populli vetë që tjetë sa më i ashpër dhe sa më konsekuent luftën kundër terrorizmit. Që nuk është domosdoshmërisht që duhet të lëshosh bomba mbi Damask apo mbi Teheran. Mendoj se sfidat e administratës Bushit ngelen Iraku dhe Afganistani, ku siç u përmend tu ka qenë mjaft i suksesshëm dhe ajo çka mund të pritet gjithashtu është që në mandatin e dytë Bushit të tentojë të riparojë diçka në marrëdhëniet me Evropën, sepse ai është një president që tani mendon edhe për historinë, domethënë. Gjërat, sepse ka një prirje për të parë gjërat vetëm nga ana e Amerikës. Domethënë, kjo është një marrëdhënie ku janë dy palë. Do duhet që shumë gjëra të korrigjohen edhe në Paris, korrigjohen edhe në Berlin, edhe në Madrid, ku anti-amerikanizmi, siç e thash, është kthyer në një sindrom smurësh, një lloj mode. Ku çështja e Irakut nuk ishte vetëm çështje modalitetesh, sepse Jacques Chiracu tha që edhe me mandat Këshillit të Sigurimit, ne do vëmë veton. Pra, është çështje vizionesh ndryshme për botën, domethënë, nuk është se është fundi i botës, por është një optikë ndryshme që kanë palët për botën. Zoti Hajdaraga? Unë mendoj se pavarësisht disa fërkimeve ose kontradiktave që mund të quajmë kështu në aparencë ose deri diku edhe të justifikuara midis dy bloqeve, po të shikojmë pak a shumë me optikë të ndarë Shtetet Bashkuara e Evropës, do të duket sikur janë relevante. T'jeni të bindur që janë dy kooperacione që përmbledhen në një sistem vlerash dhe bindjesh, që promovojnë të njëjtat ide në botë, idetë të paqes, demokracisë dhe të bashkëpunimit. Kështu që jam i bindur që do gjenden të gjitha mekanizmat nga dy palët, edhe për ato çështje të cilat janë çështje në friksion, në fërkim, të gjenden mënyrat për të vendosur urat e bashkëpunimit edhe mënyrat se si do të trajtojnë të gjitha këto kontekste botërore, të cilat janë të përbashkëta, nuk janë vetëm të Shtetet Bashkuara apo të Evropës vetëm, po janë në një sistem global. Dhe po ta shikoni që sot koncepti globalizmit në trajtimin e problematikave të botës është koncept qendror. Kështu që edhe këto probleme, siç edhe janë nënçuar edhe juve që janë përparësinë politikën e jashtme amerikane, do të kërkojnë një trajtim global dhe Amerika patjetër do kërkojë edhe bashkëpunimin edhe të Evropës, dhe po ta shikoni me kujdes janë hedhur disa hapa të rëndësishme drejt angazhimit të disa organizmeve të fuqishme shumë planshe, siç janë NATO dhe organizma të tjera të Kombeve të Bashkuara, të cilat duhet marrë një angazhim më të madh në sistem vlerash globale që ka bota. Dhe për këtë mendoj që mandati i dytë i Bushit do të jetë një shans i madh në mënyrë që ky koncept botëror sot i globalizmit të trajtohet në të gjitha pamjet e tij edhe për këto probleme të cilat ne sapo i përmendëm. Unë mendoj që edhe për luftën ndaj terrorizmit do ketë Bushi do të avancojë më tej, sepse kjo është platforma e tij elektorale dhe nuk do të parë lufta e terrorizmit ndaj një shteti të caktuar ose ndaj individëve të caktuar, sepse ajo do të parë si një sfidë. Terrorizmi sot nuk është
nuk është i pikëzuar ose personalizuar të Bin Ladeni apo të Zarqawi, apo të terroristë të tjerë të ETA-s edhe e ku ta di unë, ose në disa shtete veçanta të cilat e promovojnë atë. Ato do në parë në një plan akoma më të gjerë si një sfidë me cilat përballet bota sot. Domethënë në të gjitha pamjet e saj. Domethënë edhe në pamjen ushtarake, edhe në pamjen civile, sepse terrorizmi dëmton sot jo vetëm ushtarakisht, por edhe me mjete të tjera të cilat dihen edhe kuptohet që terrorizmi zgjedh rrugët, metodat, kohën, vendin i zgjedh, i ka në dorë ai dhe si këti. Kështu që në këtë pamje duhen gjykuar gjërat shumë më gjerë se sa të para, domethënë thjesht në personat veçantë ose në shtetet veçantë. Për sa i përket pyetjet që bëhet për Iranin edhe për Sirinë, do të menduar që ka një kontest midis Shtetet Bashkuara dhe botës për sa i përket këtyre dy vendeve dhe sidomos Iranit, lidhur me përdorimin e energjisë bërthamore dhe ka disa kohë që ka ky kontest apo jo, po bën një problematik midis Shtetet Bashkuara dhe Iranit vetë ose midis Agjensisë Atomike edhe Iranit. Dhe duket që Irani ka pranuar që të kontrollohet dhe po kontrollohet, sikurse edhe dihet për ato impiante që ka të përdorimit të energjisë bërthamore, dhe sigurisht duke pranuar kontrollin, duke nështruar këtij kontrolli, do dalin dhe rezultatet e vërteta që përse përdoret këto impiante dhe kjo energji. Deri këtu mund të mbetet problemi. Unë nuk shikoj në një avancim të mëtejshëm ose në një aksion prevenues në këtë rast. Zoti Nano? Unë mendoj që problemi parë është Iraku, duhet stabilizuar Iraku. Nëse administrata e Bushit arrin që brenda 2 vjetësh i vërë gjërat në vijë aty, prodhohet nga zgjedhjet e janarit një pushtet dhe institucione që marrin përsipër Irakun, qeverisin e Irakut, unë mendoj që goditja ndaj Iranit nuk është një çudi. Për 2 arsye mendoj. E para, që është më pak rëndësishme, më të rëndësishme po e them më mbrapa, për faktin që Irani konsiderohet si shtet kopuk, si shtet që nuk kontrollohet, leadershipi i tij nuk ka asnjë lloj kontrolli demokratik, edhe si shteti i cili po kërkon të prodhojë armë bërthamore. Autoritetet iraniane kanë deklaruar që ne po bëjmë çmos të prodhojmë armë bërthamore. Një gjë po e bën dhe ka bërë Korea e Veriut. Këtë e ka bërë dhe Korea e Veriut. Edhe ky është një shtet tjetër i cili sipas terminologjisë politike amerikane konsiderohet përsëri shtet kopuk. Edhe në këtë kuptim nuk është çudi që ty bien edhe për këtë arsye. Megjithse mund lind pyetja tjetër që pse nuk i bien ose pse nuk bëj çmos që të shkatrojnë armët bërthamore të Izraelit, të Pakistanit, të Indisë, një pjesë të cilave ose janë shtete konflikt ose janë shtete ku leadershipi përsëri nuk është i kontrolluar. Unë mendoj që problemi parë është Iraku, duhet stabilizuar Iraku. Nëse administrata e Bushit arrin që brenda 2 vjetësh i vërë gjërat në vijë aty, prodhohet nga zgjedhjet e janarit një pushtet dhe institucione që marrin përsipër Irakun, qeverisin e Irakut, unë mendoj që goditja ndaj Iranit nuk është një çudi. Për 2 arsye mendoj. E para, që është më pak rëndësishme, më të rëndësishme po e them më mbrapa, për faktin që Irani konsiderohet si shtet kopuk, si shtet që nuk kontrollohet, leadershipi i tij nuk ka asnjë lloj kontrolli demokratik, edhe si shteti i cili po kërkon të prodhojë armë bërthamore. Autoritetet iraniane kanë deklaruar që ne po bëjmë çmos të prodhojmë armë bërthamore. Një gjë po e bën dhe ka bërë Korea e Veriut. Këtë e ka bërë dhe Korea e Veriut. Edhe ky është një shtet tjetër i cili sipas terminologjisë politike amerikane konsiderohet përsëri shtet kopuk. Edhe në këtë kuptim nuk është çudi që ty bien edhe për këtë arsye. Megjithse mund lind pyetja tjetër që pse nuk i bien ose pse nuk bëj çmos që të shkatrojnë armët bërthamore të Izraelit, të Pakistanit, të Indisë, një pjesë të cilave ose janë shtete konflikt ose janë shtete ku leadershipi përsëri nuk është i kontrolluar. Por ka një arsye tjetër dhe kjo është ajo që më duket më e rëndësishme. Nëse e mbani mend Febziu, mund të bëjmë aki kemi qenë bashkë në një drek, ku jemi fjalosur me një ekspert të politikës jashtme amerikane, i cili nuk ishte përfaqësues i shtetit amerikan, me thënë drejtën, por kemi bërë një bisedë përpara se të Amerika të godiste Irakun. Gjatë gjithë kohës ai nuk na foli që ne po e godasim sepse atje do gjejmë armë shkatrimit të masë. Ai na foli vetëm për projektin e eksportimit të demokracisë. Pra administrata neokonservatore ka një projekt për eksportimin e demokracisë. Mund të, nëse arrihet suksesi me Irakun, do jetë një gjë shumë e rëndësishme sipas administratës amerikane, të shtohet dhe Irani dhe bëhet një vatër e madhe ku virusi, le të themi, në thonjza, virusi demokratik do të infektojë gjithë atë zonë dhe kjo do të jetë me vërtetë suksesshme, por nuk e di se sa e mundur është. Zoti
Mediu? Prioriteti natyrisht që është terrorizmi dhe për gjykimin e administratës amerikane në kuptimin tim para terrorizmi nuk luftohet vetëm me mjete ushtarake, apo të luftojnë vatrat që e mbrojnë terrorizmin. Dhe kjo që tha Mustafa është një nga elementet që ata mendojnë që do të shuante disi, do të thënë agresivitetin e terrorizmit, një kuptim më i mirë i marrëdhënieve shoqërore, i sistemeve demokratike në këtë pjesë të botës, natyrisht që do kishte indikim pozitiv. Natyrisht që Irani prej kohësh, jo sot, ka qenë një nga kundërshtarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe regjimi që është aktualisht në fuqi. Madje më agresiv në fillim të viteve 80. Pra, do ndihen dhe historitë, do thënë, me ambasadën amerikane dhe kriza e pengjive, po. Çështja është që tashmë ka disa rryma që lëvizin për një lloj marrëdhënie me Iranin. Unë rastisht kam qenë në një mëngjes pune në Senat, ku ishin senatorë të shquar të dy krave, edhe përfaqësues të Iranit dhe përfaqësues fetar, të cilët diskutonin se kush ishte mënyra më e mirë e komunikimit për të ulur disi tensionin që vije i re ndërmjet dy shtete dhe për të bërë të mundur që të kishte edhe indikim pozitiv Irani në Irak për shkak të influencës fesë shite në Irak. Megjithatë, tendencat e fundit të administratës iraniane për të ndërtuar armët bërthamore jashtë kontrollit Kombeve të Bashkuara, jashtë kontrollit dhe politikave të kontrollit të agjencisë atomike e tjerë, kanë shtuar akoma më shqetësimin jo vetëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës, po besoj dhe të Francës, dhe të Gjermanisë, dhe të Bashkimit Evropian. Dhe në këtë aspekt unë mendoj që natyrisht pretendohet që të ketë një politikë më të organizuar të Shtetit Bashkuar të Amerikës me perëndimin me Bashkimin Evropian për ta zgjidhur si çështje. Prioritare gjithashtu për Shtetin Bashkuar të Amerikës ngelet Korea e Veriut, ngelet edhe problemi Kin-Taiwan. Ajo që është thelbësore, mendoj unë, me qenë se ne jemi pjesë e Europës, është raporti që do të vendosë administrata e re Bush me Bashkimin Evropian. Po të dëgjohen të gjithë deklarimet e fundit të përfaqësuesve më të lartë të shteteve europiane, duke filluar nga Tony Blair, të gjithë konsiderojnë që gjithë secili ka për të parë diçka brenda vetes. Blairi thotë që ne kemi sfidat përbashkëta me cilat duhet merremi, por se këto janë sfida që na ngarkojnë me përgjegjësi gjithë secili nga ne për të reaguar. Po në të njëjtin pozicion pak a shumë duket Schröderi edhe Chiracu disi më i rezervuar, ka një reflektim pra të gjithë kësaj pjese të lidershipit europian për të konkluduar marrëdhënien. Sot në Bashkimin Evropian pritet që të bëhet një takim me kryeministrin e Irakut. Pra, do ketë 2 ditë diskutime me kryeministrin e Irakut për të arritur në mundësi të edhe të një mbështetje nga ana e Bashkimit Evropian për zgjidhje të këtyre që quhen probleme në Irak, për të vendosur ato që tham një mundësi për një proces zgjedhor normal të kontrolluar, do të thonë që të mos ketë probleme dhe interferenca nga grupe terroriste, dhe njëkohësisht unë besoj në politika tashmë të organizuara të Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës për ta zgjidhur siç është. Këto u reflektuan edhe në vitin pothuajse do të thonë gjysmën e dytë të fundit të vitit të administratës amerikane. Nuk ishte më një Rumsfeld injorues dhe agresiv, nuk ishte më një ashkroft do të thonë tepër prepotent në marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, por kishte një politikë më fleksibile të administratës amerikane në komunikimet me Bashkimin Evropian. Dhe pati dhe një periudhë mirëkuptimi dhe i vetmi moment disi të themun i pakëndshëm në kohët e fundit ndërmjet administratës amerikane dhe Bashkimit Evropian ka qenë pikërisht samiti i NATO-s në Stamboll për çështjen e Turqisë, ku presidenti Bush kërkoi që ose mbështeti antarësimin e Turqisë dhe pati një reagim disi refraktar të presidentit Chirac, duke thënë që këto janë çështje europiane që nuk takon Shtetit Bashkuar të Amerikës që të jenë pjesë e tyre. Të futemi tani në pjesën e fundit të emisionit sotëm, por përpara se të kalojmë në material shkurtër filmik mbi pozicionimin e lobit shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, le të ndjekim spotin e shkurtër publicitar të kompanisë Vodafone, vetëm 30 sekonda, që është dhe sponsori zyrtar i emisionit Opinion, dhe rikthehemi për të ndjekur, sikur se thash, një material filmik mbi mënyrën se si është pozicionuar lobi shqiptar në Shtetet Bashkuara. Interferenca nga grupe terroriste dhe njëkohësisht unë besoj në politika tashmë të organizuara të Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës për ta zgjidhur siç është. Këto u reflektuan edhe në vitin pothuajse do të thonë gjysmën e dytë të fundit të vitit të administratës amerikane. Nuk ishte më një Rumsfeld injorues dhe agresiv, nuk ishte më një ashkroft do të thonë tepër prepotent në marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, por kishte një politikë më fleksibile të administratës amerikane në komunikimet me Bashkimin Evropian. Dhe pati dhe një periudhë mirëkuptimi dhe i vetmi moment disi të themun i pakëndshëm në kohët e fundit ndërmjet administratës amerikane dhe Bashkimit Evropian ka qenë pikërisht samiti i NATO-s në Stamboll për çështjen e Turqisë, ku presidenti Bush kërkoi që ose mbështeti antarësimin e Turqisë dhe pati një reagim disi refraktar të presidentit Chirac, duke thënë që këto janë çështje europiane që nuk takon Shtetit Bashkuar të Amerikës që të jenë pjesë e tyre. Të futemi tani në pjesën e fundit të emisionit sotëm, por përpara se të kalojmë në material shkurtër filmik mbi
pozicionimin e lobit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, le të ndjekim spotin e shkurtër publicitar të kompanisë Vodafone, vetëm 30 sekonda, që është dhe sponsori zyrtar i emisionit Opinion, dhe rikthehemi për të ndjekur, sikur se thash, një material filmik mbi mënyrën se si është pozicionuar lobi shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në zgjedhjet amerikane në përgjithësi dhe në zgjedhjet e fundit. Pra, le të kalojmë në spotin publicitar dhe më pas në këtë material filmik. Ky program mundsohet nga Vodafone. Alo. Si je? Shumë mirë. Faleminderit. Po ti? S'ka më mirë. Ku je? Në fest. Kemi ditëlindje. Eja shpejt, po të presim. Shumë komentatorë që kanë besuar se rikthimi i demokratëve në administratën e Washingtonit do të sillte një vëmendje më të madhe ndaj Kosovës, Maqedonisë dhe Shqipërisë. Ideja se Bush është shumë më i fokusuar në lindjen e mesme dhe do të jetë për shumë kohë i angazhuar aty, i ka bërë të besojnë se vëmendja e administratës së tij ndaj Ballkanit do të jetë modeste. Rikthimi i demokratëve do të sillte rikthimin e figurave që e kanë njohur mirë Ballkanin, emrat e Albright apo Holbrooke. Sipas burimeve paraprake, lobi shqiptar ka mbledhur rreth $1 milion për të kontribuar për fushatën e dy kandidatëve duke I ndarë ato thuajse në mënyrë të barabartë, por me një lloj avantazhi për Kerrin. Gjithsesi, askush nuk mund të bëjë parashikime për politikën amerikane ndaj shqiptarëve. Duket se administrata e Bush do të jetë e detyruar të marrë një vendim për statusin final të Kosovës dhe të punojë për stabilitetin atje. Në raport me Shqipërinë, vështirë që të ketë ndryshime radikale. Tirana zyrtare ka mbështetur fort politikën e presidentit Bush për luftën në Irak dhe është aktualisht pjesë e koalicionit ushtarak që ruan stabilitetin në vend. Gjithçka mbetet të verifikohet në fillim të janarit, kur Bush do të prezantojë ekipin e ri dhe programin për 4 vitet të ardhshme, por vështirë që të ketë surpriza në këtë drejtim. Pra, zoti Lani, si besoni ju, cila do të ishte qenë zgjidhja më e mirë për shqiptarët, një fitore e Kerrit apo fitoria aktuale e Bushit? Nuk mendoj se duhet shtru kaq prerë. Kaq eksplicit. Amerika në qëndrimin ndaj shqiptarëve dhe në çështjes shqiptare në përgjithësi ka një qëndrim që është I njohur. Ballkani funksionon shumë I bazën e një balance besimi, sipas cilës shqiptarët besojnë më shumë tek Amerika dhe vendet e tjera të rajonit tek fuqitë ndryshme evropiane. Është qartë që administrata e Bushit për shumë arsye, për shkak luftës në Irak dhe për shkak të konfliktit në linjën e mesme, vëmendjen e ka përqendruar në atë pjesë të botës, madje pa të paralajmëruar tërheqje nga Kosova, që për Fatmir nuk ndodhi. Gjatë 2 viteve të fundit, sidomos nuk është se në Ballkan edhe në Kosovë ka pas lëvizje fuqishme përveç planit Grossman, por që nuk më quhet edhe një aksion shumë I fuqishëm, shumë efikas. Është një gjë që mbetet shifet në drejtim të Kosovës. Supozohet që kthimi I demokratëve mund ta rivitalizonte zgjidhjen e çështjes Kosovës, ose mund të kthente vëmendjen e administratës së re, figurave si Obruku, më shumë në Ballkan. Çdo qoftë, më shumë nuk duhet bëhemi pjesë edhe e mitologjive ballkanike, se ta zëm Beograd kishte hyrë frika e madhe, 80% e serbëve I friksoheshin ardhjes së Kerrit, sepse thoshte demokratët na kujtojnë bombat që u lëshun përpara 5 vjetëve, demokratët do thotë Holbrooku është ai që do shpall pavarësinë e Kosovës. Nuk mendoj se politika amerikane ecën sipas mitologjive tona ballkanike. Megjithatë, mund të pritet që demokratët kishin më shumë vëmendje. Metet për tu parë, unë mendoj se në varësi se kush do të jetë edhe sekretari I shtetit, mund gjykohet se ç'do ketë më se ç'do të ndodhë. Zoti Mediu, jeni dakord që nëse demokratët do kishin fituar, do kishte një rivitalizim më shumë
të politikës amerikane ndaj Ballkanit, kryesisht Kosovës? Unë mendoj që politikat e administratës amerikane në raport me Ballkanin, edhe me administratën e Kerry dhe me administratën e Bushit, do të kenë një, për fatin e keq, do të thonë një vështrim sekondar. Këtë e konstatuam gjatë gjithë fushatës elektorale. Gjatë gjithë fushatës elektorale, asnjë nga kandidatët nuk shfaqi në një platformë zgjidhje konkrete për probleme ballkanike, kryesisht flasim për çështjen e Kosovës. Ska qenë thelbi i vëmendjes. Ska qenë thelbi, por nuk ishin as pjesë e platformës. Në momentet e fundit, Kerry, për shkak të një raporti të ndërtuar me një pjesë të njerëz që ishin marrë me çështjen e Kosovës, edhe për efekte elektorale në gjykimin tim, hodhi një ide të mbështetjes më aktive të çështjes Kosovës, po pa shprehur në një gjë konkrete apo në një plan konkret ndryshe nga i prezantuar nga zoti Grossman, i cili është po ashtu plani mbështetur dhe nga Bashkimi Evropian. Në gjykimin tim, si administrata Kerry, e cila pretendonte për marrëdhënie më të mira me BE-n, edhe administrata Bush, çështjen e Ballkanit e kanë lënë një çështje të koordinuar të veprimit përbashkët Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në këtë aspekt, unë nuk mendoj që do kishte në një gjë më aktive, përveç se nëse Holbrooku do të ishte sekretari i shtetit, natyrisht për shkak të disa raporteve detyrime apo njojeve, ai do të ishte ndoshta më aktiv në zgjidhjen e problemeve të cilat janë shtruar tashmë në Kosovë, çështja e statusit dhe çështja e standardeve për përcaktime më të qarta. Megjithatë, në 2005, sipas administratës Bush, diskutohet çështja e statusit Kosovës, apo jo? Kjo është që është vendosur nga kjo administratë amerikane. Sot, po të shikoni, ka një veprim të administratës amerikane përsa i përket rajonit Ballkanit. Është njoja e emrit Maqedonisë, e cila ka krijuar një reagim shumë të fortë për në Greqi dhe një lloj momenti disi do të thënë pa kuptueshëm përsa i përket Bashkimit Evropian. Dhe në këtë aspekt unë mendoj që duket që administrata Bush ka po ashtu dhe ajo një fokus konkret përsa i përket zhvillimeve në rajonin e Ballkanit. Pjesa tjetër, pastaj unë mendoj që neve nuk duhet të bëhemi, të them, interpretues të asaj që nuk ekziston. Nuk ka një lob shqiptar të organizuar në Amerikë, i cili të ketë mbështetur Kerryn apo të ketë mbështetur Ka pasur njoftimet media. Ka pasur individ të ndryshëm ato pak media që ekzistojnë shqiptare në Amerikë, të cilët kanë thënë që kanë mbështetur Kerryn më tepër, edhe këto kanë ndodhur dhe fundraising janë bërë për shumë individ, senator, kongresmen, republikan, demokrat, presidentin konkret, presidentin Kerry, ashtu siç janë bërë dhe në primary për Wesley Clarkun dhe kështu me radhë. Unë mendoj që për fatin e keq, ajo që ne na mungon në Shtetet Bashkuara të Amerikës, megjithëse kemi një prezencë shumë potente të shqiptarëve, të gjitha tredhave, nuk kemi një lobbying të organizuar për shkak të vetë diferencave që ekzistojnë ose ndarjeve në grupime të ndryshme. Megjithatë, mendimi im dhe gjykimi im është që administrata Bush në veprimet që do të ketë në Ballkan do të jetë shumë e ndërvarur nga vetë veprimi i shqiptarëve, sa aktiv shqiptarët do të jenë për të realizuar qëllimet e tyre. Dhe nëse do të lija për një moment çështjen e Kosovës, do të theksoj që shumë momente pozitive, për sa i përket Shqipërisë këtu, ne i kemi humbur për vetë pamundësinë e organizimit institucional në marrëdhënie me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për fatin e keq, marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë degeneruar në lobingje për individ caktuar që drejtojnë qeverinë, kanë degeneruar në marrëdhënie personale, në rritje të një ekspozeve të fotografive të drejtuesve të qeverisë apo individëve të ndryshëm, pa lënë asnjë lloj shenje konkrete të vazhdimësisë së marrëdhënies, duke humbur shanse shumë të mëdha si në çështjen e Kosovës, edhe në çështjen e dërgimit trupave në Irak, në Afganistan apo në nënshkrimin e marrëveshjes bilaterale për gjykatën ndërkombëtare të krimeve. Zoti Nano? Në të vërtetë është krijuar një lloj përshtypje në opinionin publik, sipas cilës fitoria e Kerryt do të dëshmonte një vëmendje më të madhe të administratës amerikane e Ballkanit, ndërsa fitoria e Bushit jo, duke menduar në radhë parë që Kerry e përmendi disi shkarazi edhe pati një lloj elementi programor vëmendje në Ballkan. Dhe nga ana tjetër duke parë që Bushi ka këtë fiksim në linjën e mesme. Edhe fiksimi i Bushit në linjën e mesme i administratës neokonservatore është i pranueshëm dhe evident. Por mendoj që amerikanët kanë energji të pashtershme diplomatike dhe ushtarake, edhe janë të tilla, janë kaq të pashtershme se angazhimi amerikan në Ballkan kërkon vetëm një porcion të këtyre energjive. Siç është fjala vjen ndërhyrja sot për problemin e Maqedonisë. Dhe e them këtë sepse Ballkani sot nuk kërkon atë intensitet ndërhyrje që ka kërkuar Ballkani i para në 5 vjetëve pa. Sot pak a shumë Ballkani Verior, le të themi Sloveni, Kroaci, është i stabilizuar një herë mirë. Pra, ngre vetëm problemi i Ballkanit perëndimor.
Edhe këtu problemet, përgjithsisht ky Ballkani Perëndimor sot është në paqe, ka një lloj ecuriet ngadalë, por sigur demokratike. Është futur në shtratin e tij. Kështu që nuk mendoj që do të ndikonte zgjedhja e njërit apo tjetrit në vëmendjen amerikane e Ballkanit. Zoti Hajdaraga? Unë mendoj që pavarësisht nga ndonjë diferencë në fushatën elektorale dhe uvu midis Bushit edhe Kerrit lidhur me çështjet e Ballkanit edhe të marrëdhënieve me shtetet veçantë, mendoj që këto diferenca i takon një fushate elektorale dhe fundit janë dhe retorika që përdoren, por në fakt linjat e politikës amerikane për Ballkanin dhe për problemet e tij janë të stabilizuara dhe nuk mendohet në një ndryshim i madh, përkundrazi, mendohet që ato të vazhdojnë, të ecin ato shina të cilat janë vendosur prekosh, dhe këtu mendoj që angazhimi amerikan do të vazhdojë të jetë prezent edhe me intensitet, sigurisht i fokusuar në disa probleme të cilat politika amerikane i mendon parsorë. Mendoj që angazhimi i Shtetit Bashkuara për Kosovën do të jetë konstant. Ato e kanë shprehur këtë edhe në deklarimet e presidentit Bush edhe të senatorit Kerry, të rivalit e tij. Mendohet që statusi final i Kosovës do diskutohet në vitin e ardhshëm, por gjithmonë duke mbështetur në disa realitete politike të njohura në dokumenta dhe rezoluta ndërkombëtare, siç është 1244, standardet statusi dhe një angazhim i madh i faktorëve politik brenda Kosovës edhe në një dialog të vazhdueshëm me Beogradin. Në qoftë se do të ketë një çangazhim ushtarak në Ballkan, kjo nuk duhet parë si do të thosha si element negativ. Përkundrazi, do të parë në kaun tjetër. Në qoftë se Ballkani 5 ose 10 vite përpara ishte një zonë që prodhonte pasiguri, tani është një zonë që prodhon siguri. Që edhe bie dakord edhe me zotin Mediu edhe zotin Mustafa që tashmë Ballkani paraqet një realitet tjetër, duke forcuar bashkëpunimin dy palësh, shumë palësh, duke qenë të pranuar në disa organizata të tilla të fuqishme si NATO, Bashkimi Evropian, Karta e Adriatikut dhe kështu me radhë, duke realizuar një kuadër të gjerë marrëveshjesh, bashkëpunimesh të karaktereve të ndryshme, Ballkani sot prodhon më shumë siguri dhe çangazhimi ushtarak do të jetë një element i favorshëm në këtë rast. Në qoftë se prezenca amerikane ose prezenca ushtarake europiane disa vende ka qenë në shifra ose kontingjente 10 mijësh, ajo do të ulet dhe do të reduktohet në një prezencë ndoshta edhe simbolike dhe ky është elementi i favorshëm. Kurse për sa i përket marrëdhënieve me Shqipërinë, mund të themi që ne kemi vendosur prej kohësh me administratën amerikane dhe me Shtetet Bashkuara marrëdhënie të cilat konsiderohen të shkëlqyera nga dy palët dhe marrëdhënia me Shtetet Bashkuara përbën një prioritet strategjik të Shqipërisë, jo të mazhorancës socialiste. Hiqeni nga mendja kjo, se po flasim për interesa shumë më të mëdha se sa interesa partijake, flasim për interesa kombëtare, interesa shtetërore dhe këtu besoj që bijem dakord. Dhe Amerika gëzon një përkrahje dhe një konsensus popullor në Shqipëri dhe është evident që në pollet ose në anketimet që bëhen, Shtetet Bashkuara konsiderohen aleati më i fuqishëm i Shqipërisë dhe në këtë pamje do të vinte mirë të konstatoja me të drejtë që jo vetëm në popull, por edhe në partitë politike, në spektrin e gjerë shqiptar politik, pavarësisht nga pozicionimet që kanë, ka një konsensus. Prandaj disa vlerësime partijake që bëhen për këto marrëdhënie personale apo marrëdhënie të cilat kanë krijuar problematika e ku ta diun, më duket se nuk gjejnë, domethënë një terren shumë përshtatshëm për faktin se po flasim për interesa strategjike, politike midis Shqipërisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe mund ta themi që është një merit e mazhorancës së sotme, e cila ka arritur një nivel të tillë mirë kuptimi me administratën amerikane. Po, për ta mbyllur. Do të desha që të arrit tek kësaj edhe një herë. Për mua marrëdhëniet e shkëlqyera nuk konsiderojnë asnjë shkëmbimet e vizitave. Për mua nëse flasim që Shtetet Bashkuara janë partner strategjik, atëherë duhen parë kush janë këto interese strategjike të Shtetit Bashkuara në Shqipëri, që në radhë parë kanë të bëjnë me stabilitetin politike tjera, me luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, kurse në kuptimin e shkëmbimeve të interesave strategjike, unë nuk shikoj që ne të kemi përfituar në një gjë për vetë faktin sepse nuk kemi ditur se ç'kemi kërkuar, dhe nga ana tjetër vetëm një program që u lëshua, që ishte Millennium Challenge i hedhur nga presidenti Bush, ne nuk përfituam jo për shkak të mungesës së dëshirës së Shtetit Bashkuar të Amerikës, por për shkak të mungesës së angazhimit tonë si shtet për të realizuar ato detyrime që kishim për të përfituar. Dhe për fatin e keq, unë po e them dhe përsëris, këtu ka një tendencë për ta parë marrëdhënien me Shtetet Bashkuara të Amerikës si një lloj afere personale,
që nuk ka të bëj me atë frymë që unë jam dakord, është një çështje marrëdhënie tona kombëtare, të një konsensus politik dhe shoqëror. Në qoftë se ka një opinion shumë pozitiv të Shtetit Bashkuar të Amerikës për sa i përket qëndrimit shqiptar dhe të institucioneve shqiptare her pas here, ka një pozicion shumë kritik për sa i përket situatës që ka në Shqipëri për standarde demokratike, nivelin e korrupsionit dhe nivelin e krimit organizuar. Dhe unë mendoj në këtë aspekt ne duhet shikojmë se kush janë marrëdhëniet dhe si duhet i ndërtojmë ato. Dhe është evidente, zoti zëvendësministër, që për fatin e keq ne kemi bërë ndonjëherë figura krejt të turpshme në momentet caktuara të dublimit të autoriteteve të shtetit ton për shkak të disa fotografive që do të bëj kryeministri, presidenti apo kushdo qoftë ai duke lënë një shije krejtësisht. Besoj se është pjesë e debatit sot dhe mund të konsiderohet një debat tjetër, edhe fakti që në këtë pikë të fundit pothuajse gjithë keni pasur konsensus tregon që nuk duket se do ketë probleme të mëdha raportet midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë, ose paktën probleme strategjike. Ne kemi flamurët në xhep, s'ka. Gjithsesi, besoj që kemi konsumuar rreth 1 orë e 45 minuta të këtij debati mbi zgjedhjet më të fundit amerikane, zgjedhjet zhvilluara rreth 40 orë më parë, që rikonfirmuan për një mandat tjetër 4 vjeçar presidentin e 43 të Shtetit Bashkuar të Amerikës, George W. Bush. Kemi diskutuar jo vetëm për këto zgjedhje, por edhe për impaktin që ky vendim, pra ky vendim i votës amerikane do të provokojë për Europën, si dhe për Shqipërinë, si dhe për vendet tjera të rajonit. Pra kemi ndjekur këtë bisedë të drejtë për drejtë në cilën kanë marrë pjesë zoti Luan Hajdaraga, zëvendësministri i jashtëm, zoti Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane, zoti Remzi Lani, drejtori i Institutit Mediave, si dhe zoti Mustafa Nano, editorialist i Gazetës Shekullit. Do të rishemi përsëri si çdo javë të njëjtën e ardhshme në orën 21. Natë e mirë dhe mirupafshim. Stop